Mirëmbrëma, mirë se erdhët në Now, mirë se erdhët në Euronews Albania. Situata e sigurisë në rajon i përngjan një vulkanit të fjetur që her pas here lëshon tym, duke na kujtuar se ai është për herë aty, mes nesh, dhe një ditë mund të shpërthejë njëjtë si dikur. Edhe pse diplomacia ndërkombëtare predikon se zjarri i luftës për Ballkanin i përket shekullit të kaluar, tensionet të her pas hershme kanë kultivuar frikën e ndonjë përplasje të mundshme për të rindezur atë që quhet fuqi baruti. Vatra më e nxehtë mbetet Serbia, e cila duke mos njohur pavarësinë e Kosovës, nuk lë rast pa provokuar fqinjet të cilët në nëmbrellën ushtarake të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pas një muaji do të celebrojnë 16 vjetorin e pavarësisë. Megjithëse me një ushtri të sapo formuar, por mjaft të përgatitur, forcat e sigurisë së Kosovës pritet të kenë në pronësi të tyre sistemin kundër tank Javelin. 246 raketat në vlerë prej 75 milion dollarësh të konfirmuara nga Shtetet e Bashkuara kanë ndezur luftë debatesh duke vendosur dhe njëherë në qendër aktivitetin e Beogradit dhe kursin e saj të aleancës, her nga Perëndimi e her nga Lindja. Por apo ndryshon strategjia e Shteteve të Bashkuara me Serbin pas luftës në Ukrainë dhe rezistencës së saj për të selluar aleancën me Rusinë e Vladimir Putinit, cilat janë karakteristikat e armëve që po blen Kosova dhe çfarë mund të bëjë ajo me to? Sa të forta janë shtetet e rajonit dhe a është momenti për të forcuar më shumë ushtarakisht apo diplomatikisht? Po Shqipëria, sa forcë ushtarake ka dhe a mund t'i vinë ndim Kosovës në rast të ndonjë sulmi të mundshëm? Çfarë do ndodh me NATO-n dhe a duhet të mendohet për një plan më afatgjatë nëse kjo aleancë strategjike shpërbëhet? Sot në Tryez do të ndalemi tek siguria në rajon ku lufta dhe paqja përherë mbeten temat kryesore. Sigla. Kërkesa për të bler 246 raketa kundër tanke i Javelin nga Kosova ka tensionuar Serbin, e cila ka konsideruar këtë iniciativ një zhgënjim të madh. Teksa Departamenti Amerikan i Shtetit konfirmoi porosinë në vlerë për 75 milion dollarësh, presidenti Aleksandar Vučić tha se kjo lëvizje është në kundërshtim me rezolutën 1244, e cila sipas tij nuk parashet që Kosova të ketë ushtri. Si kundër përgjigje, ai tha se Serbia do të shpenzoj rreth 740 milion euro vetëm këtë vit për blerjen e pajisjeve ushtarake dhe armatim. Në 11 janar, administrata amerikane njoftoi Kongresin për propozimin e programit për shitjet e huaja ushtarake për rastin e shitjes së raketave Javelin dhe pajisjeve të tjera të lidhura me toplën Kosovën. Sipas tyre, shitja e këtyre armëve mbështet politikën e jashtme dhe objektivat e sigurisë kombëtare të SBA-s. Sistemi i raketave antitank i Javelin hyn fillimisht në shërbim në vitin 1996 dhe që atëherë është avancuar vazhdimisht. Ato shërbejnë për të siguruar efekte precize të zjarrit të drejtpërdrejt për të mposhtur tanket kryesore dhe automjetet e blinduara. Deri më tani numri i shteteve evropiane që janë pajisur me këtë sistem ka shkuar në 13, ku të fundit janë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria. Gjithashtu, Prishtina ka miratuar vendimin për blerjen e dronëve amerikan, duke paralajmëruar se ushtria e ardhshme do të pajiset edhe me helikopter. Me njëherë pas këti lajmi të shumta kanë qënë reagimet nga opozita në Kosovë, nga faktori ndërkombëtar, por dhe nga Serbia, unë dua të lidzoj shkurtimisht vetëm disa për tyre dhe regjia mund të më ndimoj me deklaratën e parë, është ajo e Departamentit Amerikan të Shtetit. Departamenti Amerikan i Shtetit shpesh ka vendosur të miratoj shitjet e huaja ushtarake për Ministrinë e Mbrojtjes së Kosovës për përdorimin e armëve nga forcat e sigurisë së Kosovës. Kjo mbështetet në politikën e jashtme dhe objektivat e sigurisë kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, duke përmirësuar sigurinë e Kosovës dhe zhvillimin e aftësive të saj mbrojtëse të ndërveprueshme me NATO-n, pa ndryshuar ekuilibrin thelbësor ushtarak në rajon ose pa ndikuar në gatishmërinë mbrojtëse të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. SBA vazhdon të mbështesë Kosovën në transformimin transparent të forcës së sigurisë së Kosovës në një forcë shumë etnike për mbrojtje territoriale të ndërveprueshme me NATO-n,
që i nështrohet mbi qyrjes civile. Kjo pra ishte deklarata e Departamentit Amerikan të Shtetit. Ndërkohë, një reagim tjetër është ai, në mos gaboj duhet jetë e radhës reagimi i Ivica Dačić, kryetari i Partisë Socialiste të Serbisë. Serbia nuk ka ndërmend të bëj luftë, por nëse Beogradi do ta synonte një gjë të tillë, Kosovën nuk do mund ta ndihmonin asnjë milion Javelin. Pra raketat që ka bler Kosova, që do blej Kosova nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, që janë 246 në fakt. Ndërkohë ishte edhe një reagim tjetër i Ramush Haradinaj, gjithsesi mund ta lexojmë më vonë nëse regjia e ka. Okej. Po lexoj se si Kosova pas ka bërë kërkesë Shteteve të Bashkuara për të bler raketa antitank Javelin. Lajmi do të konsiderohej sukses, sikur të mos ishte i vonuar me vite. Për informimin e opinionit publik, qysh në vitin 2018, në planin 10 vjeçar të zhvillimit të ushtrisë të Kosovës, kanë qenë të dakorduara blerjet e sistemeve antitank, përfshirë edhe raketat Javelin dhe jo vetëm ato. Kjo qeveri sot nuk mund të krekoset pse pas ka bërë një kërkesë për blerje të këtij sistemi antitank, por duhet të jap llogari pse është vonuar kaq shumë. Duhet të jap përgjigje pse nuk ka përmbushur objektivat e dakorduara me planin 10 vjeçar të furnizimit të ushtrisë së Kosovës me armatim të domosdoshëm, edhe pse i kanë tepruar 10 milion të para blera për blerje të armatimit dhe mjeteve të tjera logjistike për FSK-n. Ky ishte dhe reagimi i Ramush Haradinajt, kryetar i AAK-s. Ndërkohë, shohim pak çfarë janë këto raketat Javelin. Një informacion i përmbledhur ky. Sistemi hyri në shërbim në vitin 1996 dhe që atëherë është avancuar vazhdimisht. Sistem raketash taktik i lëvizshëm nga njeriu me rreze të mesme veprimi. Siguron efekte precize të zjarrit të drejtpërdrejt për të mposhtur tanket kryesore dhe automjetet e blinduara. Drejtohet automatikisht drejt objektivit pas lëshimit, ku ushtarët mund të ripozicionohen me njëherë pas lëshimit dhe mund të angarkojnë për gjuajtjen e radhës. Raketa ka aftësi të arrijë shpejtësinë deri në 150 milje për sekond pas lëshimit. Nuk e di a vijon në informacionin dhe me disa detajet të tjera, apo kaq ishte? Pjesa tjetër, okej, okay. Një raket kushton rreth 180.000 dolar. 13 shtete në Europë janë të pajisura, të fundit janë Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria. Ushtria Amerikane ka prodhuar afro 38.000 raketa Javelin. Rreth 20-25.000 prej tyre janë përdorur në luftra, aksione dhe testime. Prodhuesit ndërkohë po dyfishojnë prodhimin aktual nga 2.100 cop në 3.960 cop në vit deri në vitin 2026. Okej, okay, këto pra ishin një informacioni për mbledhur se çfarë janë raketa Javelin. Shohim pak një panoram të përgjithshme tani, se si po investojnë vendet e Ballkanit perëndimor për armatime dhe në ushtri. Kush po blen më shumë armatime dhe kush po investon më shumë në ushtri. Dhe janë të gjitha vendet, pra Kosova, Malizi, Maqedonia e Veriut, Bosnjë-Hercegovina, Shqipëria, Kroacia dhe Serbia. Unë po lexoj Shqipërinë fillimisht, e cila është me ngjyrën jeshile, është kjo grafika këtu. Pra, Shqipëria e ka nisur me 192.9 milion dollar në vitin 2018, më pas në 2019 ka investuar 217 milion dollar, në vitin 2020 210.4 milion dollar, në vitin 2021 ka investuar 228.8 milion dollar dhe në vitin 2022 296.6 milion dollar. Ndërkohë Kosova është kjo via blu këtu dhe ka investuar në vitin 2018 67.5 milion dollar, në vitin 2019 71.9 milion dollar, në vitin 2020 84.7 milion dollar, në vitin 2021 79.6 milion dollar dhe në vitin 2022 ka një rritje me 108 milion dollar. Ajo çka është interesante është që Kosova dhe Malizi janë ato që kanë investuar më pak në armatime dhe në ushtri. Ndërkohë, interesante është Kroacia, që e ka nisur në vitin 2018 me 986.5 milion dollar dhe ka përfunduar në vitin 2022 ka investuar pra 1.341.2 milion dollar. 1.341.2 milion dollar. Ndërkohë, çfarë bën Serbia?
Serbia në vitin 2018 ka investuar, është kjo linja gri, që shikoni, në vitin 2018 ka investuar 819 presje 2 milion dolar. Në vitin 2019 ka investuar 1 miliard e 282.4 milion dolar. Në vitin 2020 ka investuar 1 miliard e 216 presje 2 milion dolar. Në vitin 2021 Serbia ka investuar 1 miliard e 270 presje 8 milion dolar dhe në vitin 2022 Serbia ka investuar 1 miliard e 423.5 milion dolar. Pra Serbia mban vendin e parë në rajon për armatime dhe për investime në ushtri me 1 miliard e 423 milion dolar. Ndërkohë, ky është një informacion i përmbledhur që unë lexova, paneli do të na japi më shumë detaje dhe unë po e prezantoj më një herë. Kam kënaqësinë të kem në studio zotin Fatmir Mediu, deputet, ish ministri i mbrojtjes, mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Mediu. Avenir Peka, ekspert sigurie, mirëmbrëma zoti Peka, mirë se erdhe. Lavdrim Lita, gazetar, mirëmbrëma zoti Lita. Bedrije Lezi, ekspert sigurie nga Kosova, i cili na ka ardhur sot nga Prishtina, kënaqësi që jeni këtu. Drita Ngoxhaj, ekspert sigurie, ish luftëtari i UÇK-s, mirëmbrëma. Mirë se erdhe në NAU, kënaqësi që je këtu. Zotje Lezi, ndalemi pak tek 246 raketat Javelin që Kosova do të blejë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pse pikërisht këto raketa dhe pse tani? Po falendej shumë. Në fakt çështja e marrëveshjes apo mund të themi e zotimit të Shtetit Bashkuar të Amerikës për të lejuar forcën e sigurisë së Kosovës përkatësisht Ministrinë e Mbrojtjes për të bler një numër të konsiderueshëm që është 246 raketa të tipit Javelin, do thotë është një lajm i mirë për Kosovën, fushën e mbrojtjes dhe krejt kjo ka të bëjë sigurisht me veprimet e fundit që Serbia ka marrë me një përpjekje të vazhdueshme për agresionin që e kanë drejtim Kosovës. Dhe duhet përmend edhe rastin e 24 shtatorit ku patëm në Banjsk, ku patëm rastin të shohim saksisht që vërtet Serbia është përkushtuar dhe po bën përpjekje të vazhdueshme për cenimin e suverenitetit Republikës Kosovës. Ky është një shembull shumë konkret. Pse pikërisht në kohën e tanishme dhe se këto raketa, Javelin. E para duhet të përmend një fakt se Kosova ka porositur 246 raketa Javelin pikërisht për shkak të numrit të tankëve që ka Serbia, e cila ka pikërisht 246 tankë dhe siç duket një raketë për një tank serb. Dhe kjo është bërë referu një vlerësimi që ishte bërë nga ekspertët të cilët kishin punuar për një projekt të cilën e përmendët edhe në sharimin e reagimit të opozitës në Kosovë, një projekt 10 vjeçar i cili kishte prapo investimet e Kosovës në pjesën e mbrojtjes, sepse Kosova nuk është interesuar për të cenuar suverenitetin e shteteve të tjera, por është kryesisht e fokusuar në mbrojtje dhe kryesisht armatimet që tani më së fundi ka bler, siç janë dronat dhe këto raketa kanë të bëjnë me pjesën e mbrojtjes. Me një fjalë, pse Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe pse këto lloj raketa ka të bëjnë me suksesin që kanë treguar këto tipe raketave, sidomos në luftat në lindjen e mesme, kemi pasur rast. Pra janë raketa të sukseshme në. Me një fjalë janë treguar. Ka qenë sukses në lindjen e mesme. Deri më tani në lindjen e mesme kanë treguar ndër gjithë ato raketa që janë provuar, mund të themi në Siri dhe në Afganistan nga NATO, që janë prodhuar nga vende të ndryshme. Kjo tipi raketës ka treguar sukseset më të mira dhe sigurisht që qeveria amerikane në bashkëpunim me institucionet e Republikës së Kosovës, këtë rast Ministrinë e Mbrojtjes, kanë ardhur në përfundim se mbrojtja e Kosovës do t'i përshtatej një tip i tillë, i cili do të konsiderohej i dobishëm për eventualisht për një agresion, sidomos në pjesën e jo vetëm veriut, po në pjesën e ushtarake toksore, invadimi toksor, ku sigurisht do të provoj të bëhet për mes raketave, sepse do të sulmohet nga aeri për t'i hapur rrugë, do më thonë futjes raketave, tankësve për me kompësorin, dhe në këtë mënyrë ne do të mund të mbrojemi me këto raketa. Në këtë aspekt është para po mund të themi
analizimi i mbrojtjes Kosovës. Ne këtë projekt për mbrojtjen e Kosovës janë angazhuar ekspertët ndërkombëtar, përfshi këto edhe përfaqësues të shteteve mike të Kosovës, të cilët kanë konstatuar se ndoshta raketa më e mirë që do t'i duhet Kosovës në rast të invadimit nga Serbia do të ishte kjo që tani vetëm kanë porositur. Okej, edhe 150 milje për sekond shpejtësia tregon që është një raketë e shpejtë. Po, në fakt, shpejtësia e kësaj rakete është një nga statistikat që e bën të veçantë, duke i referu shpejtësisë se ajo ka për të parandaluar, siç thash edhe më parë, tentimin për invadim nga një shtat tjetër. Dhe në rastin konkret, duke marrë në konsiderat edhe informacion të fundit se Serbia ka dislokuar një numër të konsiderueshëm të forcave të saj për rreth kufirit në Kosovën, atëherë mendojmë se këto raketa do të jenë më të mira të përshtatshme për të parandaluar eventualisht të hyrën brenda kufirit të Kosovës. Eventualisht. Okej, okay. Zoti Mediu, si e shikoni pra faktin që Kosova po blen armatime nga Shtetet e Bashkuara? Unë do t'i referohesha deklaratës Departamentit të Shtetit që te kalon vetëm faktin e shitjes së këtyre raketave Kosovës, po ta shikojmë rendit disa qëndrime që janë sa ushtarake, por dhe politike, edhe strategjike. E para thot që janë në shërbim të forcave të sigurisë Kosovës, e dyta për të krijuar një strukturë mbrojtëse të Kosovës, që është ka të bëjë me forcën armatosur të Kosovës, e treta të ndërveprueshme me NATO-n, që do thot në një marrëdhënie të ngushtë me NATO-n si një alat potencial i NATO-s, do thon duke pas konsiderat edhe kërkesën që ka bërë qeveria e Kosovës për një proces më të shpejtë të antarësuar me NATO. Dhe duke parë edhe në një këndvështrim gjeopolitik që lidhet pastaj edhe me faktin e dytë që ju përmendët të shifrave. Pra, kemi një situatë në rajon e Ballkanit, e cila përveç konflikteve të qarta që kanë ndodhur veriu në Kosovës her pas here të provokuara nga Serbia në mënyrë të organizuar, kemi edhe një situatë në tërësi në Ballkan, e cila është shumë problematike dhe tentohet nga Rusia për të krijuar konflikt statu quo, pengesa të proceseve, sidomos në Kosovë, në marrëveshje me Kosovën, marrëdhënie me Kosovën, në Republika Srpska, do me tendencë për të larguar nga Bosnia Hercegovina, dhe sidomos të lëvizje proruse në kohët e fundit edhe në Malin e Zi. Dhe ka disa vite që unë kam ngritur në kuvendin e Shqipërisë jashtë modestisë edhe faktin që Serbia harxhon mbi 3% të buxhetit saj për armatim. Shumë ishte, no? 1 miliard dhe 400 mijë. 1 miliard dhe 400 mijë dhe po të krahasohet me ne, tjerë vetëm i vend, edhe këtë kam theksuar, i cili në mënyrë qartë kërkon që të eci në rrugën e një organizimi ushtarak në të gjitha pikpamjet, për të përballur me një konflikt të mundshëm potencial që tashmë shflitet hapur, është Kroacia. Por nuk është vetëm fakti që Serbia shpenzon shumë në armatimet dhe pajisjet ushtarake, por dhe burimi i këtyre armatimeve pajisjeve ushtarake. Burimi i tyre janë aleanca strategjike të Serbisë që vijnë nga Rusia edhe nga Kina. Nga Kina, po. Pra kjo e bën akoma edhe më shqetësues faktin don e kësaj president. Megjithatë, unë mendoj që jemi në një moment që duhet analizojmë shumë më tepër se ajo çka duket. Dhe duke filluar nga vendi ynë atë parë, nga Shqipëria, duke qenë vend antar i NATO-s, duke pasur një interes, domethënë, të padiskutueshëm raport me Kosovën, edhe me interesat e tona kombëtare, kush është roli që duhet kemi? Deri tani. Patjetër, do ndalemi gjatë atje, po. Jo, duhet të vetëm kaq. Po. Në këtë situatë të këtyre zhvillimeve, ne nuk duhet ta shikojmë vetëm si një lajm pozitiv që Amerika po mbështet Kosovën. Çështja është rol po luajmë ne si shqiptarë, si Shqipëri në këtë proces të problemeve konflikteve që janë në rajonin e Ballkanit. Për fatin e keq, po luajmë ne ndonjë rol, në fakt do ndalemi. Unë mendoj që kemi luajtur një rol i cili nuk ka qenë pozitiv për gjykimin tim, sepse kemi forcuar boshtin e marrëdhënieve me Beogradin dhe kemi lënë jashtë vëmendjes boshtin e marrëdhënieve me Beogradin. Dhe do ndalemi gjatë atje. Ndalemi dhe pak të armatime. Dua ti marr një mendim të gjithë panelit. Zoti Goxhaj, për çfarë i duhen Kosovës 246 raketa Javelin, gjykimin tënd? Duhet të sqarojmë një gjë. Po. Miratimi nga Departamenti i Shtetit për blerjen e 246 nuk do të thotë që Kosova do t'i marrë nesër 246. Do t'i marrë më një herë. Pra, nuk do t'i marrë më një herë, duke parë buxhetin që ka alokuar për këtë vit, 75 milionë dollar, vetëm 40 cop do të vinë këtë vit. 40 cop raketa Javelin do vinë. Një raketë 180 mijë dollar. Okej. Okay. Një raketë 180 mijë dollar. Po, komplet është sistem. Dhe okay. Po të bëjmë një pjesë të matematik, i bie gati 40 copë të marri këtë vit, pra me buxhetin që ka alokuar, si vjet vetëm 40 copë. Okay. Por në total do marri 240. Pra shtrirje në kohë, pra nuk i merr të gjitha brenda kësaj. Okay. Dhe prandaj është përcaktuar edhe që në bashkëpunim me NATO-n, pra kjo do të thotë që gradualisht duhet i marrit vazhdimërimit dhe përdorimi i tyre do të jetë gjithnjë në bashkëpunim me NATO. Pra nuk mund t'i përdori Kosova sipas dëshirës ose kur ta shohë ajo të arsyeshme. Gjithnjë këto raketa do të dalin nga bazat e FSK-s vetëm me miratim të NATO-s. Okay. Pra kjo është
kryesore që është përcaktuar. Normalisht që kanë vendosur të përgjigjen vetëm tankeve, por ama ushtria nuk ka vetëm tanke. Pra kushdo që ka bërë këtë llogari do të thotë Serbis, nuk ka vetëm tanke. Ushtrie. Pra hiq tonën, që s'kemi asgjë, të tjerat gjithë tjerët kanë. Ka edhe auto blinda. Dhe dakord tanku mund ta hapi rrugën, po tanku e çan po e çan rrugën edhe në distancë. Dhe pastaj ecën ato blinda, ecën këmsoria. Pra, ecën sistemet e tjera të armatimit, të cilat lejojnë mundësi të hapin rrugë edhe tankeve, edhe këmsorisë. Pra, është bërë një prologaritje, mendojmë shumë e shkurtër, dhe blerja është në atë që blerje kozmetike. Pra, është më shumë politike për treguar lidhjen e ngushtë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, okay. Se sa do të sjellë një rezultat nesër në çfarëdo lloj konflikti ose do të ndryshojë konfliktin me kaq raketa. Nuk është e mundur. Okay. Ti e quan blerje kozmetike, zoti Peka? Jo. Pse jo? Sepse e para Kosova raketa të ngjashme kundër mjeteve motorike nuk ka bler vetëm nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, por ka bler edhe nga Gjermania. Para pak ditësh kishte një lajm që edhe Britania e Madhe ka shit dy vendeve të rajonit pa e përmendur. Pa e përmendur me emër. Që kanë Kosovës dhe Serbisë. Kosovës dhe Serbisë, thotë zoti Goxhaj, i kanë shitur. Qenë të njëjtës natyrë. Do të thonë, dallimi që duhet të bëhet është që armatimet e Serbisë janë ofensive, ndërkohë që armatimet e Shqipërisë dhe Kosovës janë mbrojtje. Defensive, në mbrojtje. Këto herë tregohet s'pari herë çasja. S'dyti për nga natyra, armatimet defensive janë më të lira, edhe mbrojtja është më pak kosto se sa sulmi. Raketat në fjalë duket që janë të dezenjuara për tanket. Dhe fakti që janë bler aq sa. Sigurisht që në 246 tanke që ka Serbia, e para herë nuk i ka të gjitha operacional. E dyta nuk i ka të gjitha, po themi, moderne, se janë të vjetra. Edhe e treta, në rast konflikti, nuk është do të mundet që të dislokoj të gjitha në Kosovë. Do të mbaj edhe... Pra nuk do t'i përdori të 246 tanke të gjitha në Kosovë, po thonë. Edhe tjerë. Ajo që farë... Unë shof më shqetësuesi në raport me Kosovën dhe Serbinë, edhe që është përmendur pak, është një kërcënim tjetër që vjen nga ajri. Në gushtin e vitit kaluar, zëvendësministri i jashtëm i Serbisë ka vajtë në Teheran dhe ka bërë një marrëveshje për blerjen e 20.000 dronëve. 20.000 dronë? Jo 20.000 dronë. Vlerë është 400 milion, po janë 20.000 dronë, sepse janë dronë të vegjel, 1.3 metrë që kushtojnë $20.000. Ato është raketa. Vetëm se është më lehtë për të komanduar. Këto drona që po përdor Rusia aktualisht në Ukrainë. Janë të njëjta drona që po përdor Rusia në Ukrainë. Do të thotë që Serbia nga Irani, pra nga Irani, jo nga vend Alat, ka blerë 20.000 dronë. 20.000 janë shumë. Dhe unë nuk e di se kush është mekanizmi i mbrojtjes Kosovës në këtë rast. Ajo çfarë zoti Mediu e përmendet, qik më përpara, është kush është qasja e Shqipërisë në këtë rast. Është kollaj të bëjmë retorik nacionaliste, po në fundit dalim ke ajo që, okej, çfarë po bëjmë ne si Shqipëri? Është gjë pozitive që forca ushtarake shqiptare në kuadrin e NATO-s janë të dislokuar në Kosovë dhe shërbejnë në paqëruajtje. Po kjo nuk mjafton. Ajo çfarë duhet të bëjë Shqipëria është që në bashkëpunim me Kosovën, duke qenë se buxhetet i kanë më të vogla. E para herë duhet të rrisin buxhetet. Buxheti i mbrojtjes ushtrisë është dizastër. E para nuk është në nivelet 2% që janë kërkesat. Siç është kërkesa e NATO-s, po. E dyta, edhe këto vlera që janë vlera të shtuara në mënyrë artificiale. Po themi, emergjenca civile kanë kaluar nga Ministria e Mbrojtjes, Ministria e Brendshme, Ministrisë së Mbrojtjes vetëm për një arsye, për të mashtruar NATO-n. Pse për të mashtruar NATO? Sepse nuk i shërbejnë mbrojtjes, se të rrinë buxhetin në mënyrë artificiale. Po, zoti Goxha, po. Edhe helikopterët e Ministrisë së Shëndetësisë për të mbështetur zonën Peka kanë kaluar për këtë arsye në Ministrinë e Mbrojtjes. Disa shpenzime të rritur shpenzime fiktive e buxhetit. Janë, domethënë, edhe ky buxhet që kemi, liçi është i pamjaftueshëm, as nuk është afër kufirit 2%, por është buxhet fals, është bërë për të mashtruar, që do të thotë që gatishmëria jonë ose premisat tona për gatishmëri, nuk jemi askund ku jemi. Por të paktën një gjë e mirë mund të bëhej, duke qenë se Shqipëria është vend antar i NATO-s.
jemi të rrethuar nga vendet anëtare të NATO-s. Kërcënimet nga jashtë janë zero, sepse jemi të rrethuar nga vendet anëtare të NATO-s edhe nga Kosova. E dyta, hapësira aerore e Shqipërisë mbrohet nga NATO dhe nuk ka nevojë për as për avion, as për helikopter. Buxheti i Shqipërisë do duhet të orientohej, kuptohet, edhe në partneritet me NATO, pas brenda kuadrit të NATO-s, të blej armatim të tillë që nesër pas nesër mbrojtës, kuptohet, po që nesër pas nesër, nëse do dilte nevoja, do të ishte në gjendje ta transferonte në Kosovë. Do thotë edhe në këtë rast bëhen dy buxhete bashkë, e para. E dyta, edhe Shqipëria edhe Kosova tash nuk duhet fshihemi pas gjës të dukshme. Gjë e më normale, gjëja ideale është që shqiptarët dhe serbët në rajon të jetojnë në paqe dhe në harmoni me njëri tjetrin. Kjo ndodh kur Serbia ta marrë për të mirë qenë faktin e ekzistencës së Kosovës edhe mos të synoj cënimin as të integritetit territorial, as të sovranitetit, dhe ta pranoj si fakt. Këtë Serbia nuk e bën. Se bën. Retorika që ndjek qeveria shqiptare, sidomos kryeministri i Shqipërisë, është retorikë që nuk shkon kurkund në lidhje në përputhje me interesat e. Dhe sa herë që mund të ballafaqohesh me të, ai e bën të paqen faktin e kërcënimit serb. Kërcënimi serb është real. Nuk fatkesish bota para pas 2014. Mos më e zero, se do ndalemi edhe te kërcënimi, aha. Por pas 2014-s Europa dhe bota kanë ndryshuar, dakor? Dhe në kohën kur shohim armatimet që blen Serbia, dhe në kohën kur shohim që buxheti i Shqipërisë është thash katastrofë. Buxheti i Kosovës në 2 vitet të fundit është trefishuar në këtë aspekt, por prapë është i pamjaftueshëm sepse edhe me këtë buxhet që ka Kosova, sot Serbia ka 7 herë më të lartë. 7 herë më të lartë. Atëherë çfarë duhet shikohet? Do të dilet në rajon, edhe në rajon do të shkosh në Kroaci, do të shkosh në Bullgari dhe edhe të shikosh të krijosh sepse ke edhe vendet anëtare të NATO-s, e do të shikosh të koordinosh edhe në armatim, edhe në stërvitje, edhe në shkëmbim, edhe në teknologji, edhe në riparimin e këtyre mjete. Pra, si Shqipëri edhe si Kosovë, ti du shikosh të harmonizosh me këto fqinjë. Me këto fqinjë. Lita, ta dëgjoj dhe Litën, ti marrë një koment edhe Litën, se po armatosh Kosova me këto raketa. Ne harrojmë një fakt, duke qenë vend anëtar i NATO-s. NATO është një aleancë politike. Vlera më e shtuar që mund t'i jap Shqipëria si vend anëtar i NATO-s, Kosovës dhe stabiliteti në rajon është elementi politik. Këtë element politik për ta ngritur në nivel siç duhet në NATO, duhet patjetër të kesh një koordinim me vende të tjera të rajonit, cilat janë anëtare të NATO-s, për ta ngritur pikërisht shqetësimin e NATO-s në atë nivel të kërcënimeve të sigurisë ka rajoni. Dhe për të kaluar këtë, pastaj për të ardhur në një moment tjetër që mbas ti raporti politik, të vim në një raport ushtarake, përmendi domthonë Mamori dhe Peka nga mendimi që kam, edhe kam shprehur prekosh. Ne jemi vende të vogla, buxhetet tona janë shumë të vogla, po kërcënimet janë shumë më të mëdha se sa buxheti që kemi ne. Ne shpesh mjaftohemi edhe në retorikën tonë duke qenë vend anëtar i NATO-s, artikulli 5 po na sulmoi kushte, nuk pyesim se kemi NATO. Para artikullit 5 ka një artikull 4, i cili do patjetër gjesh një konsensus. Që ta gjesh atë konsensus do një rrugë e madhe e shtreguar që nuk gjendet kollaj konsensus. I vetmi konsensus që ne mund gjejmë tani dhe biles këtë duam ta shtrojmë në takim që do bëjmë në kongres, do një grup deputetësh nga rajoni, është që ne të përpiqemi që me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si aleatin kryesor dhe partneri strategjik, të ndërtojmë një politikë të përbashkët të politikave operacionale ushtarake të përbashkëta, për ndërtuar një strukturë, do të thënë ushtarake të përbashkët në rajonin e Ballkanit. Dhe pozicionin më i mirë do ishte Kosova për shkak të forcës që ishte atje. Kjo struktura që thoni, si strukturë do të ishte struktura e përgjigjes parë. Po, jo, do të pyes specifikisht për këtë, se ka interes. Shiko, meqense jemi NATO e kemi më kollaj ta bëjmë NATO se do ushtarakisht një rrugë më mirë se në këto elemente të tjera. Se po armatoset Kosova me këto raketa? Është e kuptueshme që Kosova ka hyrë në një program amerikan që i vlen atyre vendeve të vogla që ndjen të kërcënuara nga fqinjët e tyre dhe sidomos armët antitank, javelin, low, zojla e tjerë që janë parë të dobishme në luftën e mbrojtjes të Ukrainës ndaj agresionit rus, janë parë që kanë qenë shumë të dobishme
në përandalimin apo në avancimin e pushtimit dhe administrimit të territorit, sepse Javelini për ta shtuar dhe për ta korrigjuar është që i duhet një distancë prej 4 km për ta goditur objektivin, pra nuk ka pse e shikon dhe gana vizuale tankun apo mjetin e blinduar ushtari që apo oficeri që pra mund ta godasë dhe nga 4 km distancë dhe milo dhe armatimet e tjera anti-tank janë tashmë në Kosovë, forcat e sigurisë Kosovës ndoshta nuk i kanë dispozicion, por amerikanët dhe britanikët janë kanë dispozicion të këtyre armatimeve brenda territorit Kosovës. Dhe me një marrëveshje shumë të thjeshtë ata mund të kalojnë në përdorim të ushtrisë Kosovës kurdo qoftë nevoja. Dhe mendoj që Serbia, siç e tha edhe zoti Mediu, më shumë se problemin me Kosovën apo me veriun e Kosovës e shikon në një garë apo një rivalitet me Kroacinë, sepse edhe nga pikpamja e buxheteve ato janë të barabarta në armatime. Plus, Serbia ka dhe një avantaj në shpenzimin e shumë parave në funksion të mbrojtjes, është që është një vend eksportus armatimesh dhe municionesh. Pra, rreth 500 milion euro në bugjetin e mbrojtjes, i hyn nga eksportet, nga industria e armatimeve që i eksporton drejt Iranit apo drejt vendeve të lindjes, pra nga në tje bëjnë marveshje për të pasur edhe dronë Shahed, dron nga Kina dhe nga Izraeli. Pra, duhet shikojmë që Serbia nuk bën marrëveshje jo vetëm me vendet e lindjes, por Serbia ka bërë marrëveshje me Francën, ka 22... Ka marrë raketa Rafaelo? Jo, ka marrë 22 radar Thales, ka bërë me Shtetet Bashkuara të Amerikës, me një kompani që quhet Rhinestone, ka marrë radar edhe nga ata, pra... Pra, jo vetëm me Kinën, me Rusinë, po edhe me Francën dhe Shqipërinë. Ka dhe armatim perëndimor dhe shumë të avancuar. Pra, ata e kanë super të potencuar aspektin e luftës ajrore, pra flotën ajrore dhe anti-ajrore kanë shumë të avancuar, edhe në funksion të kësaj betejës imaginare që mund të kenë sërish me NATO-n. Gojë, kishe një objeksion më duket lidhur me këtë? Jo, si është për raketat Javelin, e kanë distanë, fillojnë nga 150 metra dhe në 4 km, por pa tjetër duhet ta shofi objektivin që ta fusin sistem. Që ta fusin sistem. Sepse ajo e godet drejt për drejt, ose e godet me hedhi nga siber, pra mund t'i shkoj ta godasi tankun nga siber. Por duhet pa tjetër ta shofi që të hynë sistem, por nuk e pa nuk hynë do të sistem. Nuk futet në sistem. Nuk futet në sistem. Pra është si një loj snajperi nëse mund t'a quaj? Po të rritë e pretendime. Radarje dhe... Do të sharej, duhet të sharej dy qështje. E para, duhet të sharej faktin se Kosova nuk ka bler vetëm pajisjet, apo në këtë ras raketat Javelin, se përket pjesës goditjes tankseve. Sepse, si që përmenda më par, ka pas investime dhe më par, ka investime të cilat edhe nuk i ka por dhe më tani publiku, por... Në fakt, ju e dini që Kosova, si pas rezolutës 2024, është në suvereniteti saj garantuat nga NATO. Dhe referu kësaj, neve mendojmë që Kosova ka fillu dhe një proces për shkak se nuk është antare NATO-s dhe se si pas kësaj rezolutë nuk ka të drejt për pas ushtrinë e saj. Dhe par nga kjo aspekt, ne mendojmë që Kosova nuk ka pas edhe mundësi në aspektin e lejimeve për qoftë dhe për shteteve partnere, qoftë dhe shteteve antare të cilat kanë reagu në OKB, për investimet që mund të bëjë Kosova në fushën e mbrojtjes, dhe zhvillimet e fundit kanë bërë që mund të themi të krijojmë një mundësi reale për të arritur marrëveshje siç janë këto marrëveshje të fundit që kemi folë, edhe dronat që janë marrë më parë, edhe pse unë pajtohem plotësisht janë të pakta krahas nevojave që ka Kosova, sidomos kur morën parasysh nivelin e rrezikut që i shfaqet, edhe nga ndikimi i Rusisë që e përmendëm dhe përpjekjet e saj për destabilizimin e Ballkanit në përgjithësi, e ku besohet dhe dyshohet se piknisë mund të jetë Kosova apo dhe Bosnia, si vende, dy vende nga ku nuk do ta ketë mënyrë drejt për drejt ballafaqimin me NATO-n. Dhe pikërisht për shkak të përpjekjeve apo pretendimeve të saj se ka të bëjë me çështën e drejtave sërbe. Ju e dini që janë 4 komuna me shumicë sërbe në atë pjesë, ku në vazhdimësi Serbia po trumbeton se është duke u angazhuar në Kosovë për të garantu të drejtet e tyre. Dhe në këtë kontest besoj se edhe plani sa i përket qasës
strukturave, mund të themi, të armatimeve të ndryshme në fushën e mbrojtjes, është para parë, ju e dini se ka një plan që është nga vitit 2018 deri në vitin 2028, dhe pikërisht në këtë kohë kemi bërë me këtë lloj armatimesh. Duhet të përmend edhe një informacion që nuk u përmend këtu, çështja e blerjes apo e marrëveshjes për blerjen, munduri nderuarit të shpjegoj se Kosova ka mundësi që të marrë vetëm 40 copë. 40 fillimisht, pa. Të tjera të shkrirë në informacionet që kam, prodhuesit në këtë rast kanë planuar që të akreditojnë Kosovën, e cila do të mund të marrë të gjitha në një kohë të caktuar. Ti marrë të gjitha në një kohë të caktuar. Por që ti paguaj për një afat prej 6 viteve. Do t'i paguaj për 6 vite. Do t'kreditoj, do t'lejoj, kreditoj Kosovën në këtë aspekt, por se Kosova duhet të ketë në planifikimin e saj buxhetor për vitet në vazhdim, pagesën e këtyre. Pagesën të sigurt. Kjo ishte shumë e rëndësishme. Ashtu duhet të përmendoj një fakt tjetër, se në kuadër të bashkëpunimit që Kosova ka me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zhvillohen edhe disa, mund të themi edhe disa programe që kanë të bëjnë me përgatitjen e forcës së sigurisë për të qenë pjesë e NATO-s, ku në kuadër të këtyre programeve janë para parë edhe mbështetje, mund të themi, donacione në fushën e armatimeve, për të cilat ndoshta është herët se të flasim për çka reagimeve që mund të kemi. Por që Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dalet të saj, sidomos Britania e Madhe, janë seriozisht fokusuar që të mbështesin Kosovën për një mbrojtje, se si që thamë më parët, nderuarit e thanë, se Kosova dhe Shqipëria nuk kanë një qëllim agresioni dhe kryesisht orientimin e tyre në investime në aspektin e mbrojtjes se bëjnë në pjesën e armatimeve që kanë bëjnë me mbrojtje. E qartë, Zoti Goxha, ju e quajtët pak më parë kozmetik këto blerje që po bën Kosova në këto momente. Çfarë do t'i duaj më shumë në gjykimin tuaj? Zoti Peka tha që parë që Serbia ka porosur 20.000 dron. 20.000 dron nga Irani. Po, nga Irani. Tashi, qoftë Kosova, qoftë Shqipëria, nuk kanë asnjë sistem të mbrojtjes kundërajrore kundër këtyre dronëve. Pra, Zoti Peka tha që hapësira ajrore e Shqipërisë mbrohet nga NATO. Jo, nuk mbrohet hapësira ajrore e Shqipërisë. Hapësira ajrore e Shqipërisë monitorohet nga NATO, por nuk mbrohet. Po nuk mbrohet. Bën vetëm policim ajror. Policim ajror do thotë që në rast të shkeljes të hapësirës ajrore nga ndonjë mjet ajror, ndryn sipas radhës Italia ose Greqia kush e ka radhën e kësaj ruajtjes të hapësirës. Por mbrojtja e hapësirës ajrore do thotë që të kemi sisteme radarësh dhe sisteme të mbrojtjes kundërajrore, raketore ose të tjera. Nuk kemi ne asnjë sistem. Ne nuk kemi asnjë, as neve dhe as Kosova për të bërë këtë gjë. Pra ato 20.000 dronë nesër mund t'i lëshoj kur të dojë Serbia drejt në Kosovë dhe askush nuk mundet t'i ndaloj, sepse nuk kemi sistem. As të kapim që po vinë, pra do e marrim vesh që po vinë kur të shpërthejnë në objektiv. Dhe duhet kemi të parasysh që këto objektiva nuk është se Kosova dhe Shqipëria kanë baza të mëdha ushtarake ose të rëndësishme. Pra do të jenë kundrejt objektivave ekonomik. Pra kundër hidrocentraleve, kundër atyre gjërave që sjellin që vënë lëvizje motorin e ekonomisë në Republikën e Shqipërisë ose të Kosovës. Pra ne nuk kemi mbrojtje të tilla. Prandaj them duhet investuar në këtë mbrojtje kryesore dhe pastaj të vinë këto tjera. Po nuk investove në këto kryesore, atëherë nuk ke asnjë gjendje. Pra nuk e mbron dot. Të për të vazhduar çikat e këto dritane, se ne flasim, do të thonë, ndonjëherë kemi çik më optimizëm të pruar se blem një gjë, themi që ore e kemi në krap. Politikisht është e jashtëzakonshme. Nga pikpamja operacionale që blerje që po bën Kosova është e jashtëzakonshme sepse e tash edhe shpjegova edhe me qendrimin e departamentit shtetit. Nga pikpamja operacionalitetit padyshim që ka një vlerë, atëherë kur duhet të përdoret. Sistemet e mbrojtjes ose politikat e mbrojtjes janë shumë më komplekse, do të thonë janë sa vendore, rajonale edhe gjeopolitike. Edhe në këtë pikpamje është shumë e rëndësishme për të kuptuar se çfarë sistemi mbrojtje duam ndërtojmë. Do të thonë dhe sistemi mbrojtje fillon që me vëzhgimin e hapësirave detare, ajrore, toksore, ky është elementi i parë që ti të vëzhgosh siç ndot. Që ne nuk e kemi. Kemi thjesht një monitorim. Jo, kemi vëzhgimin e hapësirës detare kemi. Do të monitorimin e hapësirës ajrore bëjmë nëpërmjet NATO-s. Monitorimin e sistemit ground nuk e kemi toksor akoma. Dhe ky duhet të jetë një sistem sa më integruar. Thjesht monitorim, po nuk mbrojmë. Më tej pastaj duhet, do të thonë, deri më përpara zhvilloi koncepti i rrezikeve asimetrike. Lufta në Ukrainë tregoi pikërisht kundërtën. Dhe tashmë ka filluar ndryshoi edhe koncepti në raport me rreziqet i përpiqesh për shtatesh e tjera. Por kjo është një politikë afatgjatë, nuk është një politikë që thjesht që ti bleve ndërtoi një grup për të operuar dhe kaq. Ajo që është më e rëndësishme për ne si vend, don sidomos në raport me Kosovën, por edhe si vend antar i NATO-s, e theksoj edhe një herë që ne duhet kuptojmë të gjithë situatën gjeopolitike si po zhvillohet. Po zhvillohet ndarjen e dy boshteve, don Rusi, Kin, Iran, dhe boshti tjetër që është NATO, don vend antar të NATO-s edhe politikat edhe pjesë e cilës jemi dhe ne me qendër Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe në këtë unë mendoj që interesi i Shqipërisë
është për të mos qenë spontane, por të jetë e përgatitur si një faktor non politik ushtarak edhe në rajonin e Ballkanit dhe vetëm mënyrë për ta bërë këtë është për të kaluar që këto do të thonë shpenzimet momentale. Pra duke gërshetuar në pamjet e prokurimeve dhe ligjeve apo marrëdhënieve që kanë në me vendet e tjera në antarët NATO-s për të qenë të ndërveprueshme, sepse interoperabiliteti quhen në politikë rrojtje përbashkët është pjesë e domosdoshme e marrëdhënieve me NATO. Pa. Dhe duke qenë si till, kjo realizohet nëpërmjet edhe sistemeve të përbashkëta, edhe domosdoshme prokurimeve të përbashkëta, edhe mundësive të përbashkëta zhvillimit, sepse u tha këtu që ore çfarë do zhvillojmë ne. Shiko çfarë ndodhi pas asaj pas agresionit në Ukrainë. U vendos qartësisht domosdoshme prezenca e NATO-s në pjesën domosdoshme me Ukrainën. U vendos Poloni, u vendos edhe Rumani edhe një pjesë edhe organizimit në Bullgari. Kemi sisteme të domosdoshme mbrojtjes raketore. Nuk po flasim për line, po flasim për sisteme perfekte, do të thënë të mbrojtjes raketore që janë në Rumani, apo po në Rumani, apo edhe sisteme të tjera që kanë bënë në Poloni, në Poloni dhe në Çeki. Ajrore, okay. Pra, jemi shumë larg asaj që duhet kemi ne si vend antar i NATO-s. Po për t'u afruar, nuk e bëjmë dot me shpenzimet me njëshme ushtarake, se dhe po t'i shpenzonim, nuk do t'i kishim dobishme. Prandaj një lloj gërshetimi politikave të rajonit dhe sidomos krijimi strukturave politike ushtarake të përbashkëta. Interesi ynë si vendet vogla, do interesi i industrisë po flas ushtarake. Për vendet vogla është shumë i limituar. Është shumë i limituar, sepse janë pjesat vogla që në atë eksport apo shitje që ata bëjnë është shumë më e vogël se ajo që ata pretendojnë tregun e tyre. Për ta bërë interesante është çështja si mund ta kthejmë këtë treg të vendeve anëtare të rajonit Ballkan në një bashkëpunim politik dhe ushtarak, domethënë sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me Gjermaninë edhe me Britaninë. Aty do dalim, pa tjetër. Zoti Peka, ndërkohë, dua t'ja u marr një koment të gjithve. Unë lexova reagimin e Ivica Dačić lidhur me këtë lajm, me këtë blerje që po bën Kosova. Nëse Serbia do të kishte ndërmend, nëse Beogradi do të kishte ndërmend të bënte një luftë, nuk do t'i mjaftonin Kosovës as 1 milion Javelin raketa. Ajo është si e komenton, si e shef? Vetëm një sekond. Po, ke diçka? Territori i Kosovës është i rrethuar nga Serbia me rreth 40 reparte ushtarake në çdo cep të saj. Territori i Kosovës. Forca e saj kombëtarisë kemi të bëjmë me 14.000 efektiv, prej të cilave 5.000 janë forca speciale. Don. Raporti i fuqisë luftuese të Shqipërisë është 1.000. Nuk e di se sa është në Kosovë, po do jetë i barabartë në raport me Shqipërinë. Janë, se them, numra shumë modest në raport me Serbinë. Por, avantajin që ka Kosova me Serbinë është që në teritorin e Kosovës punojnë, jetojnë dhe vëzhgojnë marinca amerikan dhe trupa amerikane dhe leadershipi politik i Serbisë nuk guxon të imaginoj një skenar për luftë me Kosovën kur amerikanët janë në brendësi të territorit, sepse për ata do ishte një katastrofë. Nuk e mendojnë fare nga reagimi i Ivica Dačić, nuk e mendojnë fare të sulmojnë Kosovën kur brenda territorit janë amerikanët. Kanë një mendesë kjo që është e vërtetë se fakti i asaj çka ndodhi në veriun e Kosovës nuk ishte një gjë spontane, por ishte një gjë organizuar. Dhe sido që të jetë, ajo që unë mendoj që duhet na prekupojë ne është jo thjesht Serbia, por fuqit cilat janë mbrapa Serbisë për të provokuar, do të thënë, konflikte... Si që është Rusia. Si që është Rusia, edhe Kina, në një lloj mënyre, pavarësi se ka më soft, e ka ndonë politika tjera, ekonomike e tjera, por problemi është, e them edhe njerë, sot sulmet nuk janë vetëm të aspektit tjeshtë ushtarak, janë edhe të aspektit tjera, cilat në njerë dëmin e kanë shumë herë më të masë sa që ka aspekti ushtarak. Edhe prandaj them që është shumë e rëndësishme edhe për pyetjen që thoni ju. Unë mendoj që Ivica Dačić, shqetësimi nuk e ka se u blen këto raketë. Por, ku e ka? E ka tek një moment që ishte tashmë kthyer në një lloj politike që qendra e marrëdhënies ishte Beogradi. Dhe tani nuk është më. Dhe duke zhvendosur këtë qendër, do të thonë para, duke futur pak në konflikt, duket sikur do gjërat kanë filluar të shkojnë në drejtimin që ata nuk e kanë pritur. Relevanca e Beogradit në raport me Shtetet e Bashkuara të Amerikës ishte goxha e madhe në raport me vendet e tjera të rajonit, jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por dhe vendet e tjera anëtare të NATO-s, qoftë edhe për faktin sepse do të thonë marrëdhëniet e Rusisë me Beogradin, shkëputja e Rusisë nga Beogradi e tjera kështu me radhë.
dhe ishte lënë, dhe po ta shikojmë edhe lëvizit që janë bërë, u sankcionua Kosova, po nuk u sankcionua Serbia. Ja, u pezullua stërvitja përbashkë në Kosovë me trupet amerikane. Do nuk ka pasur tensione ka i dëmdhaje. Dhe ky është momenti i parë, do në bazit kësaj kohë që kryot një tension në dërmjet Shtetet Bashkuara të Amerikës edhe Beograd. Zotë Bedio, kur thash në nivelin e leadershipit politik, kisha pikpamje presidente, kryeministri dhe ministri i mbrojtjes. Por, agendet e Rusis, brënda sistemit të Beogradit, që janë Bija, Vulin, Dačić, atyre tjerë, që mund të bëjnë veprime armisore apo provokime ndaj territorit Kosovës në Republikën Serbska, nuk janë të, si them, të parashikueshme nga patë kanë territorin e tyre ata. Nga vendet e ne tjera. Ne kemi strukturë ne... inteligjence të Rusisë se kemi të vendosur në Nish, një nga organizimet të mira të inteligjencës. Fakti që ata larguan Vulin nga drejtimi i Bijas etj etj, ishte edhe pikërisht sepse ajo strukturë funksiononte me orientimin e shërbimeve sekrete ruse në territorin e veriut të Kosovës. Kërcenimi i Dačić, po, nga njerë këta të dy më duken si sharlatane, dhe Vučić edhe Dačić. Pse? Shejtan, po jo sharlatan. Jo, shiko, ka dy skenar, do më thënë, po themi Serbia vendos të sulmoj Kosovë. Kush është objektivi? Pushtimi tërësor i Kosovës është absolutisht i pamundur. Sepse nuk kanë as ushtri, nuk kanë as popullsi, nuk kanë as fuqi ekonomike për ta bërë atë. Se edhe po futet që do i mbash do të pushtuar 2 milion shqiptarë është pamundur. As territori nuk e mban dot. Ajo çfarë këta edhe kështu në këtë aspekt ky flet kot. Ajo çfarë Serbia mundet të bëjë është që në përmjet sulmit ndaj Kosovës të arrit të kapë ndonjë copë, si që është Mitrovica e... Po themi, varianti rus me Krimene dhe me... Mitrovica e Veriut. Tani këtu du të kemi parasysh disa gjëra. Edhe Kosova, edhe Serbia janë ishull brenda NATO-s. Ne si Shqiptarë, edhe ku themë Kosova, ne si Shqiptarë dhe Shqipëria dhe Kosova, kërcënimet që mund vinë nga jashtë direkt, ushtarake nga dy vete. Nga Serbia një dhe nga Rusia dy, se tjerë nuk kemi. Të tjerë të shumë largë. Që të vi kërcënimi nga Rusia du të vi ose nga deti, ose nga ajri. Po në të dy njëra që të vi, du të kalojnë e përhapsirën ajrorët NATO, sepse aje që të vi nga Rusia, të vi dhe në Shqipëri ose dhe në Kosovë, ka 2-3 vendet NATO që du të kalojnë e përhapsirën. Dhe ajo dhe blokohet për parëse të vijë këtu. Kështu që në këta aspekt ngellet konflikti i lokalizuar, mekanizmi që munduan të bënë shtator. Derin shtator ka pas një e përsi të diplomacis, po themi Departamentit Shtetit, apo dhe Ministri e Tjashme, nëmbi Ministrit e Mbrojtës, atë nëmbi Departamentin e Mbrojtës. 24 shtatori ka ndryshuar këtë dinamikë. Prandaj edhe raportet që janë sot, ajo që fajnë atosët, edhe Vučić, edhe Dačić, është sepse ka ndryshuar këto raportet, se që ta zoti Mediu. Edhe me zjedhet në Serbi, edhe me zhurmën që bëhet, aty e në vjetë zjedhet, edhe këtu e në vjetë zjedhet, këtu nuk bëhet zhurmë, atë e bëhet zhurmë, sepse është dinamika që politikë është ndryshe. Ty Parlamenti Europian do të mblidhet këto ditë për diskutuar për manipulimin e zgjedhjeve në Serbi, për në Shqipëri nuk është bërë kjo punë. Po pse? Sepse situata e Shqipërisë është ndryshe nga Serbia. Ty të erdhi, po themi, deri para pak kohësh ishte pa qartë, po para pak ditësh ty të erdhi ministri i jashtëm britanik që të vizitoi Kosovë. David Cameron, po. Ai nuk vjen vetëm si ministri i jashtëm britanik, ai vjen edhe si kryeministër. Dhe ne kemi parë, pak të në raport me Balkanin edhe në raport me Kosovën, Britania e Madhe ka qenë gjithmonë një hap për para tjera vëdukur përshi edhe një hap për para Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe që parë kemi parë në 30 vjetë në Balkan, kemi parë që ku e ka vënë këmën Britania e Madhe, aty e ka pasu Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe vizita e ti në Kosovë është absolutisht jashtë zakonisht e rëndësishme, pikrisht në këta aspekt. Serbia po blejnë armatim. Po mu më duke cilu është dërmatim që nuk i duhet janë shpenzimit të koshmër si bashkimi sovjetik në vitet të 10. Pra ndaj e thashu në sharlatan, sepse nuk me në gjanë që i duhet në gjanë, për kë blerat armatim? Kundër NATO-s?
çfarë ndërmatime të blej kundër NATO-s nuk e bën. Nuk ja del dot. Po pse po e bën pra gjithë këtë shpenzim? 1 miliardë 400 milionë. Kundër Kroacisë, në çfarë do lloj skenari, një Kroaci, një Shqipëri, një Kosovë, një Maqedoni, nesër Bullgaria ndej, nuk ka ku shkon Serbia. Dhe Serbia çasja më e saktë është këto para ti kursej, okay, të bëj smart investments. Sigurisht që mund të thosh që mos bëj investime në fushën e mbrojtjes, sepse ti ke të Zvicra që s'ka asnjë lloj kërcënimi që bën investime në fushën e mbrojtjes. Por këto lloj investimesh që bëjnë ata, okay, unë nuk jam ekspert ushtarak, po më ndon tash në aspektin politik. Më duken pa sens. Po pse po i bën? Sepse në gjykimin tuaj. Sepse e vetmja mënyrë që mund t'i bëj është ajo çfarë unë mendoj, është që në skenarin e tyre, është që 5 vjet nga tani, 10 vjet nga tani, 15 vjet nga tani, pas 20 vjetësh, dinamika gjeopolitike mund të kenë ndryshuar dhe Kosova ose Bosnia nuk e ka më këtë mbështetje ndërkombëtare që ka sot. Pra, këta nuk është duke bler për sot. Për sot, po shofim për në të ardhmen. Në rast të se, e provuan ata në shtator, edhe ju vu kufiri. Dhe sigurisht që reagimi i Kosovës, ne na intereson të themi që forcat e sigurisë të Kosovës kështu ashtu, po informacioni duket që ka qenë i më përparshëm. Pra nuk është se ka reaguar vetëm Kosova, në background kanë qenë edhe NATO, edhe alatet tanë. Ajo që shohim në një gjë që është kërcënuese është kjo që nëse deri para shtatorit Serbia ka kontrolluar Mitrovicën e Veriut nëpërmjet bandave, jo nëpërmjet serbëve, se serbët e thjesht duan të jetojnë jetën e tyre. Nuk e kanë më këtë kontrol. Bandat pothuajse janë jashtë Mitrovicës Veriut, faktorët e tjerë janë jashtë Mitrovicës Veriut, dhe është për herë të parë që Mitrovica Veriut kontrollohet tërësisht nga Albin Kurti. E para, Albin Kurti, domethënë nga qeveria e Kosovës, pa. E dyta, në rrafshin politik, sidomos pas ngjarjeve shtatorit, duket që Kurti ka arritur me sukses që dialogun me Beogradin ta na shkaloi dhe ta kthej në dialog me Perëndimin, me Brukselin edhe me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Gjë që ka ul prap peshën e Beogradit. Por duke qenë se në terren Serbia tashmë nuk ka kontrollin faktik siç e ka pas, kjo mund të shërbejë si pikë për të tensionuar situatën nga ato dhe mund të qëndrojnë deri diku deklaratat e Dačić. Rreziku nuk ka ik, rreziku është aty. Edhe mund të jetë edhe më i shtuar në Ja do ndalemi edhe te rreziku. Në të ardhmen. Kështu që dalim ke armatimi i Serbisë. Për mua është armatim i tepërt. I tepërt në këto momente. Ju më që e prek ti zoti Peka, ta pyes dhe zotin Gozhe dhe zotin Mediu, se e di që e ka një koment për këtë. Pse po e i blen në Serbia gjithë këto armatime pra? Shkuar. Nga kush do të mbrohet? Normalisht do mbrohet nga NATO. Nga NATO. Absolutisht, për arsye se armatimi që po blen, pra po blen sisteme raketore dhe sisteme të mbrojtjes kundërajrore, sisteme radarësh, të cilat normalisht mbrojnë hapësirën ajrore të Republikës së Serbisë nga çdo lloj ndërhyrje jashtme. Pra, ndërhyrja vetëm e jashtme ndaj Serbisë është vetëm NATO, për arsye se Serbia rrethot nga dita vendet me NATO. Po. Pra, ajo e shef NATO-n si një sulmues të ardhshëm për shkak se Serbia vet, pra, kërkon nuk mund të vijë më në Kosovë. Pra këtë tarojmë dhe një nga deklaratat, pra në pjesën e deklaratës që ka thënë Vučić, pjesa e parë ka një të vërtetë brenda. Pra aty ku thotë që Serbia nuk ka ndërmend të bëjë luftë. E vërtetë e saj është, pra nuk ka ndërmend të bëjë luftë me Kosovën dhe për Kosovën, për arsye shumë të thjeshtë, sepse për Kosovën ka një marrëveshje me NATO-n. Është marrëveshja Kumanovës në 1999, të cilën e kanë nënshkruar me gjeneralit anglez dhe amerikan. Pra, nuk mundet ta shkeli asnjëherë, edhe pasi ndodhi 24 shtatorin në Banjsk. Shefi i shtabit të ushtrisë pas 2 javësh, shefi i shtabit të ushtrisë serbe deklaroi që nuk mund të marrim asnjë lloj vërmtarie ushtarake drejt Kosovës, për çfarë lloj arsye pa njoftuar komandën e KFOR-it dhe pa u marrë vesh me komandantin e KFOR-it. Pra ata e kanë të frikë, sepse në çdo veprim ushtarak që do të bëni ndaj Kosovës, do të thoshte veprim jo ndaj Kosovës, po ndaj NATO-s, pra do të thoshte thyrje e kësaj marrëveshje, dhe po thyrje marrëveshje në NATO-n, automatikisht NATO do të sulmoj, pra e hapur luft NATO-s në këtë moment. Por, gjithë të armatimin blenë për arsye se ajo ka të ndërmend të veproj në Bosnjë-Hercegovinë. Pra, aty është qëllimi më i madh se sa në Kosovë. Në Kosovë, ashtu si zoti Peka, edhe po të duam të ne, nuk do të hyjë Serbia. Nuk ka ç'a merr dhe nuk e merr dot më. Pra, është e mbaruar ajo, shumë e thjeshtë. Nuk hyn edhe vet ata. A mundet të lë? Po, patjetër, zoti Peka. Do të bëj, do të ta shikojmë në dy plane. Plani i Serbisë se si po vepron rajoni i Ballkanit. Serbia në rajonin e Ballkanit është, do të thënë, narrativa e saj ka qenë të mbrojë interesat
e popullsisë sërbe. Dhe ka shtirë këtë influencë, ose tendon të ashtirë këtë influencë dhe marrëdhënie saj politike, ekonomike dhe ushtarake. Në veri të Kosovës, Republika Srpska edhe në Malezi. Ka arritur deri diku që të ketë, do thënë, ecur në këtë lloj drejtimi. Politika e Dodik, Republika Srpska është tërsisht e koordinuar me Beogradin edhe me Rusin. Po ashtu dhe sot t'i ke në parlamentin e Malezi, apo edhe në qeverin e Malezi, forcat tërsisht pro-ruse. Kryetarin e parlamentit? Dhe pro-serb. Për më tej, do të thënë, është i vetmi vend në rajon e Balkanit, po e marë që ka potencialin më të madh ekonomik, por nuk është vend antar i NATO-s. Dhe është shumë më tepër i lidhur gjeopolitikisht me Rusin, në interesat ekonomike, vendi më i fuqishëm i lidhur dhe me Kinën, me atë bosht i cili është kundër NATO-s. Në dy vitet e fundit, marrëdhënien të mëdha ekonomike ka me Bashkimin Evropian, Rusia është në vend tret. Jo, padyshim që marrëdhënien me Bashkimin Evropian akoma janë më të fuqishme për gjitha vendet e rajonit. Por Kina influencën dhe investimet e saj, do të thonë më të mëdha në rajonin e Ballkanit i ka në Serbi. Dhe nga përpara potencialit ekonomik, Serbia është padyshim një nga vendet më të fuqishme, mos them më i fuqishmi në rajonin e Ballkanit. Dhe rritja e potencialit ekonomik dhe potencialit ushtarak padyshim i jep një valencë edhe në politikën, do të thonë gjeopolitikën rajonale. Pra nuk e bën pa qëllim blerjet. Jo, unë po e marr. Të shpenzim kaq të madh element parë, do të thonë për të rritur peshën tënde. Elementi dytë, interesi vet, do të thonë ky është pa dryshim një lloj deterance ushtarake që e ka edhe me NATO-n dhe me vendet fqinj në një lloj mënyre, edhe për të kryer kërcënimin, edhe për të ruajtur një raport vetin. Por le të mos harrojmë që do të thonë ajo çka ndodhi në Ukrainë ishte e pabesueshme për vendet anëtare të NATO-s. Ishte një moment ku asnjëri se mendonte që do bëj, do kishte një eskalim të tillë të invazionit, do të thonë rus në Ukrainë. Dhe këto interesa Rusia nuk i ka, do të thënë, të përkohshme. Dhe po të shikojmë në vitin 2024, ne do të kemi një përshkallëzim të agresivitetit të ushtrisë ruse në Ukrainë. Edhe për faktin sepse ngjarjet të tjera zvoglojnë gravitetin e asaj që ka po ndodhur në Ukrainë. Shikoni ajo që po ndodh në Gaza, ka ulur vëmendjen ndërkombëtare raport vetë çka ndodh në Ukrainë. Kemi tashmë thyerje për shkak të zgjatjes në kohë. Po kur flasim për Kosovën, Rusia çfarë interesash ka? Apo Rusia e ka konsideruar Ballkanin gjithmonë bekjardin e vet. Do ta kam thënë në Konferencën e Munihut në vitin 2007, kur për herë të parë presidenti Putin ka dalë dhe ka thënë që ne kemi NATO-n kundërshtar, nuk lejojmë zgjerimin e saj në Ukrainë dhe në Gjeorgji dhe don Ballkani është bekjardi i NATO-s. Kjo është një domethënë si gjeopolitike e Rusisë. Dhe gjeopolitika e Rusisë në rajonin e Ballkanit ka në tre forma. E para një ruajtje statu quo, kundërvënia në raport me interesat e NATO-s dhe të Bashkimit Evropian për zgjerimin dhe integrimin në vendet e Ballkanit dhe pastaj interesat ekonomike, ushtarake, politike apo inteligjente që ka vetë Rusia në rajonin e Ballkanit. Nuk pa diskutim edhe interes pa, mita, ja, pak më të gjerë se kaq, edhe për dalë mundësisht edhe ndet. Dhe këto janë interesat ushtarake të Rusisë. Të Rusisë, okay. Pra, leti shikojmë në këtë pikë parë dhe unë them që çdo gjë që bën sot Beogradi nuk është një gjë spontane. Ma nuk e bën kot. Por gjykimi tim Beogradi çdo gjë që e bën si në fushën e mbrojtjes, si në fushat e tjera diplomacisë, është mirë e koordinuar me Rusin. Me Moskë. Okay. Është mirë e koordinuar me Moskë. As do të thonë çdo lëvizje që bën Dodik në raport me Putinin kur e shpall njeriu e vitit dhe qytetarën deri tjetër, nuk është e pa koordinuar me Beogradin. Dhe po ta shikosh Beogradi është ose Serbia është i vetmi vend i cili nuk ka pranuar sanksionet pas luftës në Ukrainë. Pra qëndrimi i tij ka qenë krejt i shkputur nga qëndrimi që ka mbajtur vendet e tjera të rajonit të Ballkanit. Dhe ka treguar qartësisht që aleanca, biles unë mendoj që është naive të mendohet që ndonjëherë Serbia do shkputet nga aleanca me Rusinë. Por dhe zhvillimet dhe luhatjet në politikën e perëndimit në raport me politikën e vendeve do si Rusia, Kina apo Irani, apo edhe të gjitha këto debate që zhvillohen krijojnë ca nuanca të tilla don se ku duhet jesh. Ne si shqiptarë kemi përcaktuar, do ashtu e ka përcaktuar besoj edhe Serbia për të qenë në atë aleancë tjetër, jo në aleancën, por prap luan lojën e vet politike duke mbajtur dhe raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe raport me Rusin. Bëhen, yes. Lita, shkurt vetëm të lutem, që të shkojnë në reklama. Kam një lexim pak ndryshe nga ministri Mediu, po? Sepse për mendimin tim në Ukrainë ofensiva ruse nuk do të jetë prezente këtë vit, madje edhe për shkak të humbjes së mbi 2000 tankeve në territorin e Ukrainës nga Javelinat nga Enlo, ata nuk do arrin dot të grumbullojnë trupat nevojshme deri në pranverën e 2025-s dhe për ta kërcënuar NATO-n në planin afatmesëm, i do t'i duan dhe 10 dhe 15 vite të tjera
ndryshime, modernizime të trupave të saj. Pra, këto janë shifra konservative që po jap. Kurse, përsa i përket pse Rusia interesohet të destabilizojë Ballkanin, është pjesë e lojës së strategjike që quhet Zero Sum Game, pra hapja e konflikteve në shumë vende të botës apo të rajonit, në mënyrë që ata mund të negociojnë me fuqitë më dha me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe me Kinën, se ku do ta bëjnë destabilizimin. Pra ata destabilizojnë apo dëshirojnë të destabilizojnë Ballkanin sepse duhet të negociojnë për Ukrainën apo destabilizojnë Sirinë se duhet të negociojnë për Ukrainën, destabilizojnë Libinë apo pjesë të tjera të Afrikës për të negociuar po për Ukrainën apo për interesat e tyre. Pra në këtë raport ata mund të lëshojnë në një vend për të pasur një avantazh strategjik në një vend tjetër dhe mendoj që Rusia nuk është më një fuqi globalisht, më shumë me një fuqi me projekcion rajonal dhe nuk i ka ato infrastrukturën dhe se them angazhimet për të destabilizuar në shkallë një rajon si rajoni i Ballkanit. Rajoni i Ballkanit. Okej, shkojmë në një hapësirë publicitare, rikthehemi në pjesën e dytë me kërkesën e Serbisë për të vendosur shërbim ushtarak të detyrueshëm. Pse? Po pas reklamave.
Jemi rikthyer në studio, po flasim për armatimet që Kosova do të blejë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, konkretisht 246 raketa Javelin, të cilat, siç tha dhe zoti Elezi, do t'i vinë, mund t'i vinë edhe një herësh, por pagesa do të bëhet më vonë, ndërkohë që Serbia po kërkon të vendos përveç se po investon më shumë në rajon, në armatime dhe në ushtri, 1 miliard e mbi 400 milion ka investuar vetëm në vitin 2022, ndërkohë ka kërkuar dhe të vendos shërbimin ushtarak të detyrueshëm dhe ka patur një reagim të deputetit shqiptar në parlamentin e Serbisë, zoti Shaip Kamberi, i cili thot, paralajmërimet për shërbim të detyrueshëm ushtarak në Serbi, edhe pse lëvizje strategjike marketingu nga presidenti Vučić, është i papranueshëm dhe duhet të refuzohet nga shqiptarët e Luginës së Preshevës. Serbia sot nuk është e kërcënuar nga asnjë prevende dhe fqinje, madje përkundrazi. Rasti 24 shtatorit të vitit të kaluar në Banjsk ka treguar për cënimin e integritetit të vendeve fqinje dhe kush synon agresorin. Rajoni ka nevojë për paqe dhe progres, ndryshe vendimet të këtilla luftënzitëse vetëm sa na rikthejnë në vitet 90. Pse po kërkon pra Serbia ta vendos shërbimin ushtarak të detyrueshëm? Dhe është kështu siç thot zoti Kamberi, pra vendim luftënzitës? Në fakt, siç e thamë edhe më parë, Serbia është përkushtuar që të ushtrojë agresion ndaj territorit të Bliqës Kosovës dhe një përpjekje konkrete e pam 24 shtator dhe siç duket ishte edhe një mundësi për të peshuar, mund të themi, kapacitetet e saj operacionale në territorin e Bliqës Kosovës. Referu informacionet që deri më tani kemi diskutuar, Serbia ka bërë një investim në pjesën e armatimeve dhe tash siç duket e njëta po përgatitet edhe në aspektin e burimeve njerëzore dhe detyrimi ushtarak do për mendimin tim dhe shoqëruan aspektin e sigurisë përbën element të përgatitjes për një veprim të konsiderueshëm ushtarak, siç ishte mund të ishte tentimi i saj për invadim. Neve ishim të vetëdijshëm që Kosova është një territori garantuar nga NATO dhe eventualisht ballafaqimi me Serbisë me Kosovën do të jetë ballafaqimi me NATO. Por nikosisht duhet të kemi parasysh faktin se Serbia na tregoi që ndoshta nuk do të invadoj Kosovën në mënyrë drejt për drejt, nuk do të marrë veprime konkrete, por do të mbështet struktura, grupe kriminale, para ushtarake dhe terroriste, të cilat do të ishin brenda territorit të Bliqës Kosovës, do të organizonin aktivitete të dhënshme siç kemi parë. Banda kriminale dhe për këtë duhet përmendë një fakt që zoti Beka përmendi në vizitën e kryeministrit dhe ministrit të jashtëm të Britanisë Madhe, po harroi të përmendë edhe paralajmërimet që e bëri njëti. Para datës 24 shtator nga një deputet e parlamentit britanez kishim një paralajmërim për atë që ndodhi dhe tani kemi një paralajmërim nga vetë ministri kryetari i komisionit të jashtë. Po, kryetari komisionit, tani kemi një paralajmërim nga vetë Cameron, ministri i punëve të jashtë, me cili përmendi faktin, madje ju drejtua ushtarët britanez që të përgatiten për një përpjekje të Serbisë për agresion, me çka mes rreshtave në kuptim të sigurisë lexohet se është një lloj motivimi apo një lloj paralajmërimi i fillimisht i forcave të saj të pozicionuara në Kosovë dhe nikosisht në bisedat që ka bërë në për cilat s'kan qenë për publikun, është përmendë edhe alianca Serbi, Rusi, Kinë dhe Iran, të cilat po investojnë në dy fusha. Fillimisht në pjesën e ndikimit të në rrezikun apo kërcënimet që mund vinë nga aspekti kufitar dhe e dyta rreziku që është nga brenda. Duhet të përmend një çështje që nuk është përmend fare, se rrezik që është i mbrëmshëm dhe që po evolon është për shembull radikalizmi, ekstremizmi dhe radikalizmi. Dy çështje të cilat po mbështeten vazhdimsi nga këto struktura që përmendëm më parë, shërimet sekrete të Serbisë, Rusisë, Kinës dhe Iranit janë shumë aktive në rajon dhe po mbështesin këta dy burime, mund të themi, të dhunës, e të cilat do t'i përdorë në konferencat të ndryshme, në takimet të ndryshme me faktorin ndërkombëtar, se Kosova dhe Shqiptarët janë burimi dhunës dhe do t'a justifikoj çdo veprim tjetër ushtarak. Në aspektin e sigurisë, sidomos në pjesën e inteligjencës, duhet të kuptojmë holësisht përgatitjet apo përpjekjet e shteteve për të justifikuar zhvillimet e mëpasme. Ne vëdimi që aktivitetet ushtarake janë, mund të themi, kurorizim i aktiviteteve inteligjencës, strukturave të shërbimeve sekrete që janë në teren. Dhe nëse ne do të kemi një
situatë të brisht mund të themi në aspektin e ballafaqimeve, në aspektin e radikalizmit, ekstremizmit fetar, mund të themi që do të jemi një para një situatë shumë të rëndë në raport me partnerët tonë ndërkombëtar. Ju e keni parë që edhe në strategjinë ndërkombëtare të sigurisë akoma mbetet problem serioz radikalizmi dhe ekstremizmi si në Kosovë dhe në Shqipëri, që duket se është një problem serioz dhe se mund mendoj që në fakt edhe kërcënimet që vijnë nga Serbia, sidomos me për këtë vendimin e fundit për pas një shërbim të detyruar ushtarak, mund le të kuptoj që kem të bëjmë me një përgatitje të burimeve njerëzore, me çka duket që edhe për alarmimi i ministrit jashtëm të Britanisë Madhe është mund të jetë serioz dhe vërtet ballkoni mund të rrëshqast në një situatë të rëndë sigurisë për çka ndoshta dhe Serbia ka informacione të duhura duke referuar edhe këtyre aleancave që ka me shtetet të cilat janë të përqendruar dhe janë duke investuar në destabilizimin e situatës së sigurisë dhe në një formë defokusimin e forcave ndërkombëtare të sigurisë. Nëse u përmend më parë se u mbështet një luftë në lindjen e mesme për defokusuar forcat amerikane, sidomos si garantuesi global i sigurisë në përgjithësi në Gaza për të pasur një shpërqendrim, atëherë mund të marrim parasysh edhe mundësinë që të kemi pikë zhvillime të ngjashme, sidomos investimet e fundit që janë bërë, ju keni parë dhe u përmend fakti që në Malzik një investim serioz të këtyre forcave, të cilët tani më kanë arritur që të kenë një qeveri që kontrollojnë Rusia dhe Serbia dhe alatët e saj, pashtu kemi një invadim serioz të Kinës në aspektin ekonomik, edhe invadimet ekonomike janë pjesë e aspekteve të sigurisë. Duhet i analizojmë secilën radhazi, por për mua mbetet shqetësim serioz pjesa e sigurisë mbrendshme referu këtyre aktiviteteve në aspektin e radikalizmit fetar. Ekstremizmi radikalizmit. Shoqëri, mund të ndodhë sepse në një moment të caktuar, kur do të kemi një destabilizim të situatës, grupet caktuara mbrenda territoreve tona të shpallin zonat caktuara fetare. Dhe mund të rrëshqasmi, ju e dini që përpjekja datës 24 shtator, kjo është më rëndësi për të analizu. Ishte e Serbisë pikërisht për të dhënë aspekt fetar. Ju e patë se atë ditë kishte çuditërisht një vizitë në thojza, thëmë qëtëtërisht, të pelegrenve në një vend cili nuk ishte vizituar më parë. Pjesa ka qenë agent infiltruar, pjesa më parë. Jo, pjesa, po mund të themi mbi 90% të tyre ishin agent infiltruar të cilët do të orientonin luftën fetare. Referu vetëm këti fakti që inteligenca amerikane dhe britaneze në kohë reale kishin siguru informacionet për përpjekjet e Serbisë për të dhënë kuptim fetar zhvillimeve do të 24 shtator, atë duhet të analizojmë edhe përpjekjen sepse ne vedim që 24 shtatori s'ka ndodhur rastësisht, do është bën një përgatitje, një përgatitje shumë e gjatë dhe pikërisht të qenërit prezent të kleretëve në një vend ku ishte i rrëthuar nga ekstremist terrorist cilët edhe tentuan që të përhapin një dhunë të jashtëzakonshme në territorin, por që në fakt ishte inteligjenca amerikane ajo e cila kishte reaguar në kohë reale dhe kishte menaxhuar me sukses bashkë me institucionet e Republikës Kosovës së situatën duke krijuar një korridor të largimit të atyre forcave. Prandaj duhet të kthehemi edhe një herë te rreziku i mbrendshëm te radikalizmi dhe ekstremizmi. Ne kemi parë për shembull në Shqipëri dhe në Kosovë ka një investim të fuqishëm strukturave sekrete të tyre shteteve për të financuar grupe të caktuara radikale ekstremiste dhe të cilët mund të shpinë në terrorizëm të armën. Ju e dini që për shembull në Shqipëri kanë përmendur një herë se janë dikon rreth mbi 600 xhami jashtë kontrollit të Bashkisë Islame të Shqipërisë përkatësisht Komiteti Musliman Shqiptar dhe askush nuk merret me këtë pjesë në sigurisë mbrendshme. Mos harroni se shtetet fillimisht shtetet që kanë qëllim agresionin ndaj një shteti tjetër fillimisht cenojnë sigurinë e mbrendshme, duke krijuar grupe të ndryshme, sidomos radikale dhe ekstreme, dhe referu situatës së rëndë, sidomos në Kosovë dhe në Serbi. Ju e dini që numri i madh i qytetarëve tonë, të cilët morën pjesë në luftrat huaja në Siri dhe Irak, dhe pa ashtu mbështetja e madhe dhe propaganda anti-amerikane, ju keni parë që viteve të fundit ka një rritje të propagandës ruse, iraniane dhe kineze në drejtim anti-amerikan, dhe ka filluar me kriju një pakënaqësi dhe një mendim të shqiptarëve në përgjithësi anti-amerikan. Dhe krejt kjo bëhet duke shfrytzuar mund të themi burimet e mbrendshme. Nëse dikush ka investuar për shembull në Bashkinë Islame të Kosovës ose në Komitetin Musliman Shqiptar në Shqipëri për të kriju jo kontroll këtë lloj frymë dhe për të krijuar një kontroll, atëherë jemi përgjegjës ne, pikërisht jemi përgjegjës qeveria shqiptare e cila nuk merr masa, sepse nëse një institucion, sigurisht për shembull Komiteti Musliman Shqiptar në Shqipëri ka përgjegjësi gjithë kontrollin aparatit xhami, para mendoni, Shqipëria ka 880 xhami.
880. Dhe mund të themi se në Kosovë mund të kemi maksimum 5 xhami jashtë kontrollit, ndërsa në Shqipëri kemi mbi 600. Çfarë do të thotë? Jo, jo, ke shumë gabim. Mirë. Mirë, mund ta sqarojmë këtë meqenëse. Patjetër, kjo është sensitive. Nuk kanë xhami, disa janë faltore, nuk kanë përcjellje. Janë jashtë kontrollit dhe çfarë mund të them për këtë? Mund të them se mund të përdoren lehtësisht nga struktura. Mirë, e kanë në sensin që mund të përdoren këto struktura për të destabilizuar. Dhe janë mirë shtrirë. Pajton me zoti me diu me juve që ndoshta është vendi NATO-s dhe të flasë me tëlla shifra është shumë e rrezikshme ngadalë pak. Nuk mundemi. Është çështje vërtetore. E din NATO-ja se çfarë ka këtu. Është çështje e kuptoj. Nuk është alarmuar, po, sigurisht. Jo, po. Në kontekst diskutimit mendoj që po alarmojmë, nuk mendoj që është qëllimi alarmimit, por është qëllimi për të ngritur shqetësimet. Inderum. Ne ju mund të nxjerrni të gjitha faktet nëse unë jam gabim me shifrat, mendoj që si jam referu punës në teren që e kam bërë, uroj që tani ne jemi në televizion dhe kemi do të kemi fakt të rëndësishëm. Po, faktin që shqiptarët u bënë burim i furnizimit me luftar të huaj që shkonin në mbështetjet ISIS, ishte një shqetësim jo i vogël, jo vetëm për ne, por edhe për faktorë ndërkombëtare, për Gjermaninë, për Italinë, në raport me popullsinë, raport me popullsinë, ishte problematike. Dhe për vende të cilat, do të thonë, kishin një raport shumë të qëndrushëm në pikpamjen e qeverisë. Ose vetë qeveria shqiptare bëri thirrje për... Jo, edhe një herë, tash edhe ti thënë, shqetësim absolutisht për të vlerësuar, sepse nuk janë ngjarje spontane, janë ngjarje të cilat janë zhvilluar në kohë. Por unë nuk e di që janë kaq xhami, ka xhami të cilat janë të pakontrolluara dhe padyshim që, do të thonë, Aveniri ka punuar me strukturat e sigurisë, ka qenë gjithmonë në vëmendjet institucioneve shqiptare të sigurisë të tjera, edhe të partnerëve tanë, do të thënë, veprimtarit cilat vinë në kundërshtim me interesat tona të sigurisë apo në tendencat e ekstremizmit. Një gjë do të theksoj. Zoti Goxha, të qenit të xhamive jashtë kontrollit të Komitetit Mysliman Shqiptar nuk do thotë që janë jashtë kontrollit. Pra, Komiteti Mysliman Shqiptar është një organizatë jo qeveritare. Dhe gjithkush që ndërton një xhami dëshiron t'ia japin në kontroll komunitetit ose jo? Jashtë kontrollit, çka? Nuk do të thotë që janë jashtë kontrollit të sigurisë, po janë jashtë kontrollit të sigurisë. Që janë jashtë kontrollit të komunitetit, nuk janë jashtë kontrollit të sigurisë. Pra duhet i përcaktojmë këto. Aspekt, shiko, këtu janë çështje delikate, unë nuk do futem detaje, sepse detaje ka detaje që nuk bën dot publike. Por ajo që ka është evidente dhe ka qenë evidente që luftrat në Ballkan, edhe në Bosnjë, edhe në Kosovë, Serbia është munduar të kthejë në luftra fetare. Absolutisht. Për dy arsye. Dhe ka përpjekje vazhdueshme në këtë. Për dy arsye. E para sepse muslimanët janë minorancë, edhe po themi për shkak të gjërave që kanë ndodhur, radikalizmi musliman shoqëror me edhe me akte terroriste. Dhe dyta që është më kryesorja është që mbështesit e shqiptarëve, po dhe të bosnjakëve janë partnerët tanë perëndimorë që janë të krishterë. Dhe kanë përdorur këtë më tepër në aspektin mediatik edhe në aspektin politik. Dhe propagandë. Për të ngjallë simpati nga faktorë të ndryshëm në perëndim që shikon ne me krishterë si ju, këta janë muslimanë dhe këto gjëra. Tani, është e vërtetë që ka pasë përpjekje dhe ka, edhe do ketë, që edhe Serbia, edhe Rusia, po edhe vendet tjera të vogla, Maqedonia, të punojnë në drejtimin e radikalizimit të elementëve të ndryshëm fetar në Shqipëri edhe në Kosovë. Në Kosovë, Serbia ka pas dorë të lirë, sepse ka qenë në vendi i sunduar për e tyre dhe edhe kontroli ose influenza që kanë pas ka qenë më e madhe. Në Shqipëri ka qenë, është, ka qenë më e madhe, është më e vogël. Kam përshtypjen, po aludoj, nuk është se kam është. Në Shqipëri operojnë në mënyrë tjetër, operojnë nëpërmjet shërbimeve të tjera maqedonëse. Telemende brenda Maqedonisë. Problemi i moskontrollit në Shqipëri po ka element. Ka xhami të ndryshme që dihen që kanë, po themi, besimtarët janë më radikal se sa ashtu, po është shumë e vërtetë. Me gishtat e dorës. Jashtë studios ti themi se kush janë. Janë tërësisht në kontroll, e parë. Në kontroll të kujt lutem?
Në kontrol të sigurisë shtetit. Kur them në kontrol, e lëm kaq, në kontrol. Të organeve të sigurisë, pra, kur them kjo, se po flasim për sigurinë. Kosova është pak më ndryshe, po dhe në Kosovë janë në kontrol. Kështu që përpjekja e tyre është evidente dhe bën sens, sepse kjo është pika dobët e jona. Pika dobët më madhe jona është, po themi, pika jona fort është dhe pika dobët, harmonia fetare, nëse keq menaxhohet, shkon në pikë të dobët, në pikë të kundër. Për të kalu pastaj ke projekcionet, që dalim edhe ke armatosja edhe ke shërbimi ushtarak i detyrushëm, pse Rusia? Që Serbia është vetë krijesë e Rusisë. Pas luftëre ruso-turke, ruso-osmane, Serbia si shtetë është kriju nga Rusia për ta pasë si kom të vetën, si pik të vetën në këtë pik. Dhe ajo do vazhdoj. Përsa i përket pjesës e ushtrisë detyrueshme, e para i herë është një fenomen që nuk po ndodhë në Serbi, po është ka dhe vendet tjera. Në Gjermani po diskutohet për shërbimin e detyrueshme ushtarak, edhe në vendet e tjera. Greqia ka pas tërshme. Serbia ka dhe i problem tjetër, që është problemi demografik. Para pak ditësh pati një prononcim të Vučić, doli për para disa tankeve, para se të bëj publik lajmi për raketet e Kosovës, edhe tha që Serbia ka 300 tanke, ne tashme jemi superfuqi ushtarak në rajon, por kemi i problem, tha. Ne kemi armatin, po s'kemi njerës. Edhe mori edhe bëri një përshkrim, edhe tha që kemi bërë së tre vitet të tila, edhe kemi parë se kush është gatishmëria e ushtarve. Edhe thoshte që në forca speciale, vetëm 2% e tyre, kër i thritëm në gatishmëri, vetëm 2% e tyre në munguan shkun spitali. Kurse në pjesën e forcave të zakonshme, normale ushtarake, kjo përqindje është shumë e lartë. Kështu që pjesa e shërbimit të ushtarak të detyrueshëm, është e para ka një tendencë. Ka një tendencë. E dyta është janë probleme demografike, dhe e treta pastaj, që është më kryesorja, shiko, ne jemi në një situatë ku nuk dim se çfarë do ndodhë. Kemi një përpjekje nga boshti, ku bën pjesë Serbia për ta kthyer botën në një botë multipolare, dhe bota multipolare kthehet duke krijuar vatra krizash në vende të ndryshme, duke përfshi edhe rajonin, dhe skenaret e të ardhmes janë të ndryshëm, dhe mund të ketë nga skenaret më, po themi, pozitiv, dhe i ketë skenaret më negativ. Çështja që shtrohet së pari është që kur dhe si do përfundoj lufta në Ukrajinë. Në një moment të caktuar do vi koha, në 2024, në 2025, në pas 5 vjetësh, do vi koha që të përfundoj lufta dhe do ketë një marveshje. Ajo që farë Serbia beson, është që kjo marveshje me disë NATO-s, përëndimit, dhe Rusisë të jetë marveshje më e madhe se sa për Ukrajinë dhe të përfshi të gjithë strukturën e sigurisë të Evropës. La shpresa e Serbisë është aty, që të marveshje e madhe për arkitekturën e sigurisë në Evropë, Serbia të avantazhohet në raport me Rusinë. Skenari tjetër negativ është që të dy bloqe që po kristalizohet, të shkojnë në kristalizim të plot. Dhe nesër pas nesër më të ndodhë dhe më e keqja. Qëfar? Në momentin që dy fuqi globale kanë përplasje të drejt për drejt, pastaj në që se shkohet dhe të përplasje drejt për drejt, pastaj nuk dije se si... Se nuk është vetëm Balkani. Se si përfundon. Ke Tajvanin, ke Korenë e Veriut, tani, Korenë e Veriut me t'jugu që po dalin. Kështu që jemi në një situatë, shiko, jemi një situatë që ka lëvizje tektonike në aspektin e geopolitikë. Dhe vendet si Shqipëria, Serbia, ne jemi aktor shumë të vegjil në këtë aspekt. Sigurisht që aktualisht në momentin që flasim Serbia nuk ka një interes për të hapë një konflikt ushtarak në rajon, sepse do marri kundër përgjigjen e dur, por nesër pas nesër, në qoftë se do ketë një konflikt më të madh, një konflikt global, Serbia është pozicionuar se ku është. E qartë. Du të reagoj vetëm pak këtu. Çfarë? Për shkak se neve veteranët e luftës e kemi një inat kështu të madh. Vetëm se e konfirmova nga një pjestar, antari i KMSH-s, ku më thotë se po, Shqipëria ka 880 xhami.
Vetëm sa e mora informacion, sepse e kam nga i notë, plas ato që për cilat nuk di. Si numër po, 810. Po ndërkohë, po jo se i ka jashtë kontrol të KMSH-s. Ndërkohë dhe mua më kanë shkruajtur, zoti Elezi, që nuk është e pavërtet. Nuk është e pavërtet. Zoti Ilir Kullaj që është i shkretari i kujtëve. Për sa i përket Serbisë, Serbia për më shumë se një dekadë, apo më shumë se dy dekada, ka luajtur atë që amerikanët e quajnë me politikën e Serbisë me dy këpuc. Një këpuc në Europë dhe një këpuc në Serbi. Dhe Vučić ishte, si them, përfaqësuesi i kësaj politike derisa Angela Merkel ishte kancelare e Gjermanisë, sepse Vučić, dhe shpesh e harrojnë ta thonë edhe në Shqipëri, po edhe në vendet tjera, ishte një produkt i politikës së jashtme të zonjës Merkel, që e kishin vënë Beogradin si qendrën e rajonit ku ata bënin negociata, për rëdhoi dhe Shqipëria u atashua në këtë lehtësimin e marrëdhënieve me Beogradin. Pra ju e mani mend takimet, shtëngimet e durave të Ramës, Merkel, Vučić dhe Anasjeltas një 30 herë në pak vite. Janë për te Merkelit ato. Raportet e Ramës me Vučić janë për te Merkelit. Besoj që kanë po them si kryeminist, si kryeminist dhe ikja e zonjës Merkel, që ishte një garanci e këtyre marrëveshjeve, si në raport me Ukrainën dhe me Rusinë, dhe në raport me Serbinë, ikja e saj kaloi një bushllëk në leadershipin gjerman që europian më shumë se gjerman. Europian, po, është dhe europian dhe ne patëm dy reagime, një nga ana e Putinit që agresoi direkt fqinjin e saj Ukrainën, po ashtu Rusia u, si them, u shmang nga jo marveshje dhe ka filluar këtë politikën e rritjes armatimeve dhe potencialisht nesër mund tjetë një agresor dhe fqinjin e saj. Por kjo erdi si pasoj e daljes se kësaj marveshje që ishin kryuar me Gjermani. E përmëndi zoti Peka pak, tha foli për arkitekturën e sigurisë në Europë. Më ka për përshtypje një lajmë, një kërkes e Antonio Tajanit, që është ministri jashtëm i Italisë, në fakt, që bashkimi Europian duhet të kryoj një ushtri të vetën. A mund të ndodhë kjo dhe për qa i duhet bëhes një ushtri e vetja? Kjo është histori e vjetër, e cila është diskutuar mënyrë të vazhdushme. Doon pionerët saj kanë qenë francezët, të cilët nuk e kam pranuar dot, doon faktin që NATO-a ka një usta dhe kjo usta janë Shtetet Bashkuara të Amerikës, dhe për të rëgoj një histori, pikërisht në konferencë e Mëniut, Michel Alliomari, Ministri e Mbrojtjes e Francës, qohet dhe thot që NATO-a është një aliancë doon atlantike dhe duhet patjetër që të veproj me konsensus e tjerë, pra pretendimi që vendimet duhen marrë gjithmonë në mënyrë më racionale. Dhe po një deputet francez, Pierre Lelouch, thotë që unë e kam shumë mike, tha Michel Alliomarin, tha, po që të kesh orkestër, tha, pra ajo tha duhet funksionojnë si një orkestër. Që të kesh orkestër, tha, duhet kesh vegla, që të kesh vegla, duhet kesh para. Që të funksionojnë orkestër, tha, duhet kesh dhe conductor, tha, dirigent, tha, dirigenti, tha, sot janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kjo ka qenë një histori, dhe unë mendoj që ka vlerë, se diskutohet edhe nga Britania, nga tjertë, që duhet ketë, do thonë, një nivel të caktuar organizimi ushtarak, edhe bashkimi Europian, por që nuk do të shkëputje nga NATO. Nuk do të shkëputje nga NATO. Do të një strukturë e cila vepronë në momentet caktuara edhe pa miratimin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por ju dha një shansë, lufta në Libi, e cila ishte një loj falimentimi, do thonë, nga një pikpamje, do thonë, jo fort i këndshëm për forcat e Europianë, sepse forcat e Europianë ka qenë një tendencë e vazhdushme. Por unë duhet i këthem, pikërisht, edhe unë gjithmonë mendoj, në politikat e siguristi do të marrë gjithmonë në analizë momentin e keqë, se të mirën e kënë gjepë. Në qofë se Serbia bën thirje për mobilizim, pra për ushtarak, e bëjmë edhe ne, po arsyet janë krejt ndryshme. Serbia bën një thirje për mobilizim ushtarak, duke parë si një faktor kërcënimi, unë mendoj që ne duhet dim se kush janë rrethanat për që ka ndodhë kjo. Armatim po. Mobilizim ushtarak po. Mobilizim ushtarak po. Pra duket që ka një tendencë për të ecur në kriterin ushtarak me një lojnë nxitimi i cili do të në qaset dhe me ato që u thanë këtu përsa e përket geopolitikës, të një rajon i cili konfliktual nesër mund pa dyshim që mund ketë do të në diskutime edhe se si mund gjithet nga faktor tjerë. Nuk është vetëm Amerika sot faktor në Balkan, edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Biles për një kohë kanë kryuar një loj boshllëku i cili do të në mbush nga influenca ruse dhe nga influenca
kineze, edhe Irani, apo dhe vendet tjera, dhe Turqia, ka një peshë jashtëzakonisht të madhe në rajonin e Ballkanit dhe harrojmë ndonjëherë e neglizhojmë si faktor. Pra të gjitha këto duhet ta bëjmë ne si shqiptarët mendojmë që këto diskutime duhet i bëjmë pak më të institucionalizuara. Dhe unë mendoj që është e papranueshme, kam thënë disa herë dhe duhet ta them me forcë, Shqipëria vend antar i NATO-s nuk ka Këshill Sigurisë Kombëtare. Është e pafalshme në pikpamjen e funksionalitetit, se si emër e kemi ne. Se si emër e kemi. Këshillin e Sigurisë Kombëtare pranë presidentit të Republikës. Por nga pikpamja e funksionalitetit të një strukture e cila bën analizën e çështjeve të sigurisë, nga pikpamja gjeopolitike rajonale, nga pikpamja e shërbimeve inteligjente, se çfarë ndodh, çfarë duhet ndodh, kush janë orientimet në kërcënimet e mundshme të tjera, Shqipëria për fatin e keq nuk e ka. Dhe është për të ardhur keq, domethënë dhe këtë marrin si gjë që s'na duhet. Sot siguria u tha dhe këtu, nuk është çështje. Na duhet se kemi NATO-n apo jo, po pikrisht këtë e kemi marrë si veresinë, e kemi marrë për granted. Jo, që NATO është aty po dhe kemi. NATO, ne nuk kemi marrë NATO, ne jemi bërë pjesë e NATO-s. Dhe që jemi pjesë e NATO-s, duhet të investojmë për të qenë ato niveli që ka NATO. Është pa falshme. Dhe kur i kthehemi, unë nuk e di, do në duhet flasë, sepse gjithmonë mbështes politikat që bën Ministri e Mbrojtjes, do të them që ore, do i kthe, ne me zi kemi arritur të ideja për të bërë ushtrim profesioniste. Por ta bësh ushtrim profesioniste dhe ta mbash ushtrim profesioniste janë krejtë të ndryshme. Sepse ka të bëjmë me trajtimin financiar, ka të bëjmë me perspektivën e jetës, sepse ata janë për një kohë të caktuar në forcat armatosur. Çështja është edhe një kolonel, edhe një major, etj. Nuk është për gjithë jetën forcat armatosur. Vjen një moment që ikën. Çështja është çfarë siguron në kohën kur ai është në shërbim dhe çfarë i siguron atij pas kohës që është në shërbim. Dhe unë mendoj që nëse ne do kapërcejmë në numra dhe do shtojmë numra, ne nuk kemi shtuar kualitet operacional në forcat armatosur. Pra ne në qoftë se Gjermania e kërkon sot, Gjermania e di dhe analizon shumë herë më mirë si se ku i ka kërcënimet. Dhe unë them që shumë e rëndësishme për ne, për para se të marim vendimet, ky Këshill i Sigurisë Kombëtare duhet pa tjetër që të bëjë një analizë. Nuk mund ketë lëvizje të struktura tilë nga ka përcin, nga një do në strukturë profesioniste, në një strukturë do thënë me shërbim detyruar, pa rritur një analizë pse duhet dhe kush duhet ta bëj. Nuk mund tjetë as atributi kryeministrit, as atributi i presidentit, por duhet jetë atributi analizë sigurisë dhe sidomos si diskutimi me partnerët, me Shtetet Bashkuara të Amerikës, se ata na kanë asistuar gjithkohës në gjithë reformën që kemi bërë forcat armatosura, kanë qenë me ekipe permanente në Ministrinë e Mbrojtjes. Do në kompanitë të rëndësishme të mbrojtjes, siç ka qenë SAIK, KUBIK, kanë qenë me vite tëra. Kanë bërë strategjit, ligjet, urdhrat e tjera me radhë, kanë trajnuar, kanë mbështetur forcat e armatosura gjithë nivelet. Janë amerikanë. Pra, shumë e rëndësishme që do thënë ne të paktën, deri tek niveli parlamentar të paktën. Pa. Te Komisioni i Sigurisë të Vimrit dije sepse bëjnë gjitha këto zhvillime, se përndryshe është pasens, do në kthehemi në zhvillime krejt spontane. Por ajo që dua të them si fjalë fundit është, ne jo vetëm e kemi marrë NATO-n për granted, por ne mendojmë si jo jemi të imunizuar nga çdo lloj gjëje. Në fakt nuk jemi, thonë. Dhe na duket si filma me luftë. As kemi qenë, as nuk jemi. Shqipëria ka ndërturje të shërbime inteligjente nga më të ndryshme të cilat kanë ekzistuar para se të bëhemi vendantari NATO-s, janë edhe sot që jemi vendantari NATO-s, të cilët tentojnë të rekrutojnë, të krijojnë konflikte të tjera. Kjo është lufta që bëhet sot. Nuk bëhet vetëm në plan ushtarak, bëhet në plan ekonomik, me tanke, të i sot ke, se folën për xhamit ne, por ne kemi influenca ekonomike jashtëzakonisht problematike në Shqipëri. Që janë? Që s'kanë të bëjnë me boshtin tonë të orientimit me NATO. Perëndimor, okay. Perëndimor. Ti ke pasur një kohë aeroporti me flamur kinez. Ti ke pasur, do të thonë, industri të teknologjisë i kemi pasur, do të thonë, në influenca të tilla. Pra, në qoftë se duam, pra dhe e them që duhet ai Këshilli Sigurisë Kombëtare. Për të analizuar dhe këto. Duhet disa filtra që të vendosen. Kur ka me të bëjmë ekonomi dhe investime se që të mos vinë ndesh me interesë sigurisë kombëtare, Amerika dhe Europa kanë vendosur një ligj që në qovë se investimet vinë ndesh me sigurinë kombëtare, ato jo vetëm frenojnë, por detyrojnë për të ashitur në onat biznese nuk mund të kryesh më aktivitet. E Shqipëria do të duhet pa tjetë që të bëjmë veprimin e veta në aspektin ligjor, organizativ, strukturor e tjera dhe kam bindje, do në ndoshta edhe pak e fiksuar që ore, ne kemi nevoj për një nukël të analizës të çështjeve të sigurisë kombëtare. Që se kemi. Lida. Do them një anekdotë dhe një problematik, lutem. Anekdota është shumë e thjeshtë. Sekretari i parë i NATO-s, Lord Eastmay, në një fjalim të tij thotë pse u krijua NATO dhe logjika ishte që Rusia do të ishte jashtë, Gjermania poshtë dhe Amerika brenda. Pra, kjo ishte logjika e themelimit të NATO-s në 49. Por ajo e
e tha dhe zoti Mediu që koncepti i mbrojtjes europiane ka nga 54, nga De Gasperi, që u analua nga francezët, dhe po francezët me britanikët dështuan në Libi, për shkak se nuk ishin rikonjicion, nuk ishin aftësi satelitore për të parë fush betejen e Libis. Problematika, sa ushtria është dhe atyre që dalin një ushtris. Ne kemi një problem shumë të madh me oficerët e lartë të Ministrisë Mbrojtjes, por edhe të Ministrisë së Brendshme, po si të mos të mbrojtjes, që ne nuk e dim kur dalin se çfarë punë bën. Pra neve na dalin për shkak të moshës, për shkak të arsyeve të tjera, nën kolonel, kolonel, general, general brigade, general major, dhe ne nuk kemi asnjë kontroll, asnjë, si them, një valvul sigurie ku shkojnë këto këta element pra. Këto mendime jashtë kur dalin, kur dalin pension. Nga puna. Sepse ne investojmë, mund të rekrutohen, thuat. Absolutisht, ne investojmë qindra mijëra, miliona euro për të trajnuar, për të mësuar, për të investuar, dhe kur dalin në pension, ne nuk kemi një farë kontrolli mbi ta, sepse as nuk i ofrojmë vende në administrat, apo në aparaturat e në, se them, në nomenklaturën e sigurisë së vendit. Dhe kjo ka qenë një problem konstant prej 10 vitesh apo pas antarësimit në NATO, edhe nga vendet NATO-s, edhe nga Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por ne kemi njerëz të strukturës së inteligjencës që heqim lëmë në rrugë sikur janë njerëz të rëndësishëm më brut. Shiko. Zoti Peka. Në raport me NATO-n dhe rolin e Shqipërisë në NATO, ne së pari kemi marrë për të garantuar që jemi NATO tani edhe u mbyll çështja. Problemi është që ti si një antar i vogël, kush është vlera shture jote në NATO? Mirë që po merë nga NATO, po ti vetë që parjep nga NATO. Përveç, po themi stabilitetit brendshëm, që të mos bëhemi problemi tyre, edhe mos importimi i destabilitetit për te kufive ta, ne nuk japim do të, në gjendën që jemi nuk japim do të NATO-s. Pse? Sepse nuk e ke as kapacitetin ushtarak, as kapacitetin ekonomik, as kapacitetin njërzor. Në këta aspekt, pas antarësimit të Shqipërisë NATO, do më thonë 10 vitet e fundit, edhe kur është bërë strategjia e sigurisë kombëtare, nuk ka marrë më analizu kur që, okej, mirë ne jemi NATO dhe NATO e në asiguron ne, por ne si Shqipëri çfarë mundemi mirë dhe NATO-s që të bëhemi faktor, që të justifikojmë që jenë tonë. Aty mund të jebet NATO-s, mund të jebet NATO-s diçka që është e mundur brenda kapaciteteve të Shqipërisë dhe mund të jebet diçka që është në kostot vogël ekonomike. Çfarë mund të jetë ajo? Ajo mund të jetë pushën e inteligjencës, mirë ajo, sepse e ke mundësi. Ke kapacitetet që NATO nuk e ka, sepse ke shqiptarë, shqipfolës që janë në disa vende të rajonit. Mund të japësh në fushën e teknologjisë, po themi specifike në një fushë të caktuar që nuk do një investim të madh. Kur themi investim të madh, sigurisht që flasim për miliona dollar, po nuk flasim për avion F-35, për shembull. Ke fjalën burime njerëzore. Para burime njerëzore, edhe e dyta asgjë nuk mund ta ndalë Shqipërinë që të krijojë një strukturë të forcave speciale, pra që do të thonë që ta vënë në dispozicion të NATO-s, si po, të jetë brendi jon, brendi Shqipërisë, po, kurdo që ka nevojë NATO e për ndryrje të shpejtë në një moment të caktuar, Shqipëria i ka 300 veta, i ka 200 veta, i ka 500 veta, i ka 50 veta. Pra nuk kemi bërë një analizë ose nuk as analizë, ba, as veprim që të jemi, po themi, të vlefshëm për NATO. Shtuk të tip, pastaj këtë që ngriti zoti Mediu, ne kemi një Këshill të Sigurimit Kombëtar që këshillon presidentin, po këshillon një president që s'ka asnjë gjë në dorë. Edhe ato pak autoritetet që ka pas, me ndryshime në ligje të ndryshme, ja kanë heqë dhe e kanë bërë si kuku. Dhe sot, presidenti mund të thrasë këshillin e sigurimit kombëtar, mund ta këshillojë, po çfarë ndodh? Kthehet në shtëpi presidenti dhe flet gjumë se s'ka ndodhur asgjë. Pa llogëri tjetër pastaj, që ne sot, pa egzagjerim, kemi pas edhe kemi element në pozicione kyqe, në fushën e sigurisë, që kanë qenë objekte aktivitetit të organeve tona të kundër inteligjencës. Kemi pas, edhe kemi element kyqë, element kyqë që kanë dorë sekretet e shtetit,
persona nuk po thënë janë apo s'janë agent, po thënë persona që kanë qenë objekti aktivitetit të institucioneve tona të kundër zbulimit. Dakor? Kemi persona që është dhënë certifikata sigurisë pa e merituar certifikatën sigurisë. Kemi persona që kanë marrë punën dhe kanë marrë certifikatën sigurisë duke u fshehur në zyrën e kryeministit dokumenta që janë problematik për personat që kanë marrë certifikatën e sigurisë. Dhe në këtë aspekt po duam të merrem me veten, nuk sigurisht kur flet pushën e sigurisë je i detyruar të kufizosh edhe të mos flasësh diçka, gjithçka. Por ka gjëra që janë vërtet të rënda. Të rënda, okay. Dhe kuptoj. Unë mendoj që Vita, Shqipëria kontribuon në fund. Me misionin dokumentare. Përfundoj vetëm që të kaloj të një pyetje tjetër. Misioni dokumentare ka kontribuar në Afganistan, në Irak, po kontribuon edhe tani në Egje. Ministri Mediu nuk mund thotë disa gjëra, për shembull që forca speciale shqiptare kanë bërë operacione të konsiderueshme edhe në të kaluarën, por për shkak të sekretit shtetëror etj. Ka aftësi, ka. I ka aftësi, thotë. I ka aftësi dhe janë provuar në skenare edhe lufte. Por mendoj që Shqipëria edhe me ligjin që dëshiron të aprovoj për ngritjen e forcës rezerviste në vend, po shkon drejt një, si them, mobilizimi të pjesëshëm të kapaciteteve të saj të sigurisë. Pra nëse Serbia ka rezervist deri në 40.000, 50.000 veta, edhe Shqipëria duhet të ketë një numër të caktuar rezervistës për të përballur me skenar të... Unë jam marrë me këtë çështje dhe po them, një nga kërkesat që kemi pas në atë kohë të paktën nga ekipet e vlerësimit amerikane, ka qenë, do të thënë, heqja e brigadave rezerviste. Arsyeja pse? Ishte një trup jo efektive që argjonin, do të thënë, financa, duke u trajnuar në një kohë të caktuar të vitit, do në shpenzime cilat mund të eshin shpenzime më efektive në një forcë profesioniste apo dhe në rritje niveleve operacionale. Në patyshim që do thonë, qoftë ministri Peleshi, qoftë shtabi i përgjithshëm e tjerë, mendoj që nuk e kanë një ide se erdhi sot e thanë që ore do bëjmë një forcë rezerviste, duhet ta kenë konsultuar. Të konsultuar, që unë po them është që më rëndësishme është që kur vim në veprime të tilla, në kapërcime të tilla, se ishim me rezervist dhe shërbim detyruar kaluan forcë profesioniste. Nga një forcë profesioniste kalojnë me rezervist, apo nesër edhe me shërbim detyruar, të janë ca kapërcime që kanë bëjnë, jo vetëm me faktin, do në se sa rekrutone sa mbanë, që është jashtë tek logjika, dhe do në se si funksionon ti nga pikpami organizimit dhe operacionalitet forcat armatosër në pikpamin time. Unë nuk kam djenin dhe nuk dua dal a priori kundër, por dua të them edhe njerë, që këto janë vendime që duhet e kalojnë thjesht dhe vetëm Ministrinë e Mbrojtjes, apo qoftë edhe vetëm qeverinë. Do të vinë një plan më të gjerë, të një konsensus më të gjerë politik në shërbim të interesit sigurisë. Goxhaj, me isë e kam pyetje shkurt vetëm për të gjithë. Folëm për tensionet Serbi-Kosovë. Ndërkohë të hënën, të dy liderët, edhe Kurti edhe Vučić, pritet të takohen në Shkup. Çfarë pritet në ky takim që kemi tuaj? Çfarë do të presim? Zoti Elen? Është një takim kurtezi i rrallë. Në fakt, vazhdimi i takimeve mes... Se është i pari që ndodh pas sulmit në Banjsk, po, që të qartësohemi, prandaj ka interes po, të madh. Po, është një përpjekje vazhdueshme e faktorit ndërkombëtar për të rivendosur komunikimet edhe një herë mes Kosovës të Prishtinës zyrtare dhe Beogradit zyrtar, për arsye për t'i dhënë mundësi, mund të themi, proceseve dialoguese dhe për çmang konflikte dhe për çmang veprime luftarake. Ne jemi të vetëdijshëm që mesin ndërkombëtar të Republikës Kosovës përkundër faktit që kishin një qasje ndryshe tani më për shkak pas datës 24 shtator, janë të gatshëm që në vazhdimsi të ndërveprojnë me qëllimin e mirë për të organizu, mund të themi, vazhdim të dialogut, fillimisht për të zhvilluar një takim siç ishte ky takim i paralajmërum, për të ftuar, mund të themi, ato gjakrat që janë aktualisht mes dy shteteve dhe nikosisht për t'i hapur rrugë takimeve në të ardhmen për çështën e dialogut që ka mbetë një çështje një kërkesë shumë e madhe. Mos harrojmë një fakt se Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë përcaktuar seriozisht që çështja e normalizimit të marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë të bëhet realitet dhe sigurisht që ka një presion tani më edhe ndaj Vučić edhe ndaj
kurtit në mënyrë që kjo çështje mos zvarritet. Ju e dini që Serbia zvarritet fillimisht me zgjedhjet që janë mbajtur së fundmi në Serbi dhe pashtu edhe qeveria e Kosovës po tentoi që të zvarris pikërisht çështjen e dialogut dhe normalizimin në marrëdhënieve me një paralajmërim që mund kemi zgjedhje të parakoshme dhe siç duket kjo çështje është bë serioze tek Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partnerët ndërkombëtar të cilët e shohin se në vazhdimsi si një rishtas si shteti tjetër po i prolongon çështet me çështet të zgjedhjeve dhe me çështet qeverisë stabile. Okay. Zoti Peka, a është një lloj dorëzimi kjo e Kurtit? Në fakti që po ulet se mbas Bajnskës të paktën? Jo. Jo. Jo, nuk është një lloj tërheqje përballë faktorit ndërkombëtar. Shiko. Në ajo çfarë Kurti ka kuptuar, që se ka kuptuar klasa politike në Kosovë më përpara dhe në opozitë, është që Kosova nuk mund të diktojë veprimet e Serbisë. Por Kosova nuk mund ngel peng e Serbisë dhe e qëndrimit Serbisë. As e njohes apo mos njohes Serbisë. A i ka kuptuar që gjëja më kryesore për Kosovën është që ta ketë mirë me faktorin ndërkombëtar. Dhe janajnë ka filluar shumë barë. Ka filluar mbarë me liberalizimin e vizave, ka filluar mbarë me njohjen e pasaportës së Kosovës nga vendet që nuk e njohin Spanja dhe vendet tjera që nuk e njohin. Spanja për herë të parë dje është shprehur që ne nuk mund të pretendojmë se sillim sikur Kosova nuk ekziston. Deri para vitit 3, sipas Spanjës, Kosova nuk ka ekzistuar, madje kryeministri spanjoll ka refuzuar të marrë pjesë në samitin midis Bashkimit Evropian e Vendeve të Ballkanit Perëndimor sepse s'ka dashur të praninë Kosovës. E gjithë situata e bisedimeve midis Kosovës edhe Serbisë vërtitet rreth dy gjërave. Asociacionit dhe njohjes reciproke. Njohja reciproke as nuk ka dhe as nuk ka për të pasur, nuk ka për ta bërë Serbia. Dhe nuk mundet, edhe po të duan nuk mundet ta bëjnë. Në raport me asociacionin, gjithçka tjetër në raport me bisedimet lidhet me asociacionin që është një kërkesë e Serbisë. Po të shikojmë edhe marrëveshjen e Brukselit, edhe marrëveshjen e Orit. Elefantin dhomë, që thonë amerikanët, është asociacioni. Kur janë arrit pikat e marrëveshjes, qëllimisht është vendosur që realizimi i tyre të mos jetë kronologjik, nga një shikë, dy shikë, tre shikë dhe më radh. Dhe çfarë ka ndodhur? Serbia në bashkë me OK-n e faktorit ndërkombëtar arriti që asociacioni ta kthejnë pikën numër 1. Ndërkohë që interesi i Kurtit ishte që asociacioni ta çojë në pikën e fundit, në mënyrë që ta përdorte asociacionin si karren për të arritur rezultatet e tjera, për pikat e tjera. Të realizonte 1-shin, 2-shin, 3-shin, po, e qartë. Kush ishte synimi i Serbisë? Synimi i Serbisë thoshte, unë nuk e nënshkruaj marrëveshjen, unë nuk e njoh marrëveshjen, unë dua asociacionin dhe donte që të merrte asociacionin dhe pastaj të tjerave të vinte shqelmit. Sot kemi arritur në një pikë kur Kosova e kontrollon Mitrovicën e Veriut dhe kemi arritur në një pikë kur faktori ndërkombëtar jo më plani franko-gjerman, po faktori ndërkombëtar anglezët dhe amerikanët, po, do dorëzojnë një projekt të asociacionit qeverisë Kosovës, e cila do e çojë në gjykatën kushtetuese dhe nëse merr e kanë bërë ata projektin thua? Po punojnë atë. Po punojnë. Okej, do e prezantoj. Qeveria e Kosovës do ta çojë. Do e prezantoj qeveria e Kosovës në fund, e kuptoj. Po kjo është ajo çfarë Kurti u ka thënë, mbas sillni ju. Okej. Po punojeni siç mendoni që u shkon në për shtat. Kështu që në këtë aspekt pas shtatorit, po, shtatori ka qenë në një farë mënyre edhe dhurat nga Zoti, po themi, për Kosovën, sepse ka ndryshuar dinamika tërësisht në favor të Kosovës, edhe diplomatikisht, edhe ushtarakisht, edhe të shumë aspekte. E qartë, se jam në limitet e kohës, lita vetëm një fjalë të lutem, që ta mbyll me goxha, kam dy pyetje. Samiti i shkubit është një ndim që po i bëhet leadershipit të Vučić të legitimohet në Serbi dhe në Europë. Kjo është pikpamja ime, sepse problemet që pati Vučić me zgjedhjet, me vjedhjen e zgjedhjeve dhe me problematikat që vazhdojnë akoma dhe sot të opozitës në Serbi, takimi, samiti i Shkupit, një farë mënyre legjitimon pozitën e Vučić në krye të shtetit serb. Okej. Do ta shohim si do shkojë Zoti Mediu. Ndërkohë ju do zhvilloni edhe një kongres. Kurti, jo s'ka zhvilloj kongres, do bëhet një takim sigurie në kongres me deputetët e rajonit pikërisht për interesin e rajonit Ballkanit. Dhe potencialin e mundshëm të konflikteve në Ballkan.
e thashe bëjmë çdo vit me me bashkëpunim me kongresmenin amerikan. Tani ajo që dua të them është e para njëherë që ajo që vlersoj është që Kurti ka arritur t'i ketë në dorë negociatat. I ka ai në dorë negociatat. Negociatat për sa i përket Kosovës. Se deri dje nuk i kishte Kosova më shumë se sa që kishte influenca qoftë edhe nga Shqipëria në çështjet negociatave. Të gjithë këta faktor janë kthyer në faktor dytësor dhe faktor primar është Kosova. Në okay. Para ishte më tepër faktor primar, do të vend të tjerë sa që ishte Kosova. E dyta, unë mendoj që do të ka një moment, sidomos të që duhet dal nga këto termat, do më tepër, do që janë oportunisti që është normalizim e tjera, dhe duhet pa tjetër që në negociata, qeveria Kosovës, po dhe faktori politikë Kosovës që duhet të unifikohen, duhet të synojnë, jo vetëm të lënë mundësinë një asociacimi që krijon të njëtën premisi që ka krijuar Republika Srpska, por të shkojnë tek reciprociteti. Dhe për kësaj duhet i shoqërojnë edhe një lloj strategjie, e cila ka të bëjë pikërisht me rrugën europiane të Kosovës, por dhe me rrugën e NATO-s Kosovës. Në vitin 2018 në Kosovë është nënshkruar marrëveshja e stabilizimit asociimit me klauzolë. E njëjta situatë politikë, do të thonë paktën konsultim që kanë pasur me disa miqtë, Kosovë mund të ndiqet në raport me NATO-n. Pra do të thonë një lloj procesi specifik, do të thonë për të arritur që të avancojë edhe në këtë lloj drejtimi. Kjo okay. Do t'jepte më tepër leverage e më tepër mundësi Kosovës, jo vetëm për negociatat, por edhe tek arritja e statusit përfundimtar. E qartë. Tani unë nuk mund të evitoj që duke qenë se zotin Goxhaj e kam këtu në panel dhe me të do ta mbyll, për shkak se sot ka patur zoti Goxhaj një lajm të fundit, ëh, prokuroria ka kërkuar rikthimin tuaj në burg. I drueni kësaj kërkese? Jo, është një kërkesë që nuk del jashtë parashikimit. Nuk del jashtë parashikimit. Jo. Kur është seanca? Nuk ka seancë për momentin, është kërkesë për rekurs në gjykatë lartë, gjykatë lartë pastaj vendos kur mund ta pranoj, mund se pranoj kur do të. I drueni çfarë prisni? Nuk i druen fare dhe nuk kam asnjë merak në këtë moment. Edhe nëse do të marrin vendimin për rikthimin. Do vendimin që të marrin. Shiko. Ashtu siç u bashkangjita UÇK-s me mendimin se bëm një luftë drejtë dhe tashi jam gjithë një mendimit që kam vepruar drejt. Pastaj nuk më shqetëson as pak se çfarë mendimi marrin gjykatat të kontrolluara politikisht në rrugën e Shqipërisë apo në Kosovë. Ok, pra jeni përgatitur për çfarë do lloj skenari? Absolutisht. Ok, e qartë, unë gjithsesi ju uroj suksese dhe shpresoj të mos ndodhë kjo, sigurisht. Ju falenderoj shumë që ishit sot këtu me mua Now për të folur për gjitha këto zhvillime në rajon. Falenderoj zoti Mediu, zoti Peka, zoti Elezi, dritansh falenderoj, zoti Lita. Bashkë takohemi nesër në orën 21, ndiqni pas emisionit Now Franco Egron me Balkan Talks. Natën e mirë.